Zonja dhe zotri, përshëndetje, jemi këtu dhe flasim në Ora Sport, flasim për biznes superiore, flasim për pokerin e Tiranës, e cila e fitoi me Dinamon me rezultatin 4-0, por nga ana tjetër dhe Partizani ka arritur fitoren e parë në këtë sezon. Fiton me rezultatin 2-0 me Kastriotin Fotokopio dhe rezultati i Laçit me Teutën, por dhe ndeshjet e tjera, gjithat dhe sportet e tjera do diskutojmë sot së bashku me Dorisa Keçanin. Dorisa, përshëndetje, mi mbrëma. Përshëndetje, Altin, mi mbrëma të gjithve. Naturisht kemi edhe një panel shumë interesant sot me personazhe të rinj. Ne do flasim shumë, kështu që shkojmë direkt te paneli, besoj. Juliana Ahmataj, trajner futbolli, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Mbrëma dhe kënaqësi. Eduard Gjupa, specialist futbolli, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Ilira Eliu, ish trajner, ish futbollist i Tiranës, apo edhe i Kombëtarës, mi mbrëma dhe mirë se erdhe. Dakor, dhe i cilëson këto, ka luajt me Tiranë, ka luajt me Kombëtarë, nuk i dan këto emërtime, jo, ndeshjet me panelin. Radhazi. Hilda Gorica, moderatore, mi mbrëma dashur dhe mirë se erdhe. Mi mbrëma, faleminderit shumë, shkënaqësi. Hilda, në rregull në derbi, goca të gjitha kishin vajtur. Selfie. Pa fund. Këtë derbi fatkeqësisht ishte humba, po isha zemra ime ishte aty. E shikoj, ndërmjet çu. Vjoj me Gentian Muça, futbollist i Tiranës, mi mbrëma dhe mirë se erdhat. Se mos u ngatrove se ty kapiten ndy. Shikoj, në fakt edhe këtu ke drejt, sepse janë disa kapiten që ngelen në mendje. Kapiteni Xhoxhallari, Muça ka qenë kapiten, po janë disa kapiten ku diun që ngjelen gjithmonë kështu, kapiten. Edi Berisha, futbollist i Skënderbeut, mi mbrëma dhe mirë se erdhe. Mi mbrëma. Këto kemi, për këto do flasim, kemi, ka kaluar një java 8, kështu që ne do shkojmë të rezultatet, do shkojmë të golat, të kronikat e shumëta, por në Turqi, Sokol Cikalesi ka shënuar gola dhe është në aeroport, tani është gati për të udhëtuar. Bëjmë lidhje me lojtarin e Kombëtarës. Përshëndetje, Sokol. Përshëndetje. Në avion brënda, e jashtëzakonshme kjo, Cikalleshi në avion. Po shiko, po fluturon me gollat dhe po fluturon në ajer, pra se do mbyllet shpet e shpet kjo intervjist, jemi gati. Tani kjo është ekskluzive për ju, dhe më tonë se imaginojnë avion të një, nuk ishën bëndë parë, që ishën bëndë sot. Okej, të falenderoj pa masë. Okej, në momentin që të thonë stop, e mbyll direkt dhe ne kemi thënë natën e mirë. Po do të doja të pyes, që është kjo formë, 4 gola në Superligën Turke, para ndeshjeve me ekipin Kombëtar, ishe gati për golin e 3, i bërë si ajo vera e vjetër, sa vjen bëhet më mirë? Ja, jam i lumtur, me thënë drejtën, sepse isha edhe me Covid para 2-3 javësh, kështu që ishte një lloj peripecie, por i ktheva mirë. Javën e kaluar që kaloi gjithë 90 minuta në Fenerbahçe, na rritëm fitonim, sot ta arritëm fitonim. Po. Rritet shënoja, kështu që mos më thoni se jam i vjetër se 31 vjeç jam akoma, kështu që edhe kur folam bash ta tash po gjoj. Po ke bëraj shumë gola sa na dukesh që ke luajtur goxha, duke shënuar, duke pasur performancë. Sokol, do thoja jeni bërë ekip shqiptarësh atë. Po shkon mirë ekipi, në vendin e tretë në Superligën Turke. Jemi shumë mirë, jemi shumë mirë, kemi ndihmuar njëri tjetrin, si me Çekin që po ashtu edhe me Mbytyçin. Kombinohemi shumë mirë fushën e lojës, po ashtu edhe jashtë saj. Kështu që mendoj që do bëjmë gjëra të bukura këtë sezon. Ndodhemi në vendin e dytë tani që do flasim. Nuk do të flasim për kampion e gjëra të tjera, por besoj që rëllë që ndalim 5 vendet e para në fund të kampionatit. Bires, doja të shtoj e këtu që nuk jam veta, njëm dhe me Çekiçin. Je me Çekiçin. Tali, që po imë sonë Çekiçit? Krosimet në kampionatin turk apo gjuën? Në fakt, goditin e ka shumë të mirë dhe këshu që besoj se golat të distanze i ka të veta. I ka të veta dhe po shkoni mirë aty. Ja, vetëm ti themi i fjallë Endrit me që e kemi aty, vetëm i... Endri, ekipi shqiptarëve si shkon në Turqi? Në falë që japë të në fjallë. Jo, s'ka problem, jo, mos... Vetëm për një fjallë. Na vjen mirë që shqiptarët shkojnë mirë aty, keni bërë një asambël, një kolonit vogël. Po, edhe ne na bëjë i sejti që ekipi përshkoj shumë mirë, si të mos jemi të presë bashkë,
Ok, mirë, Sokol, qëndrojmë bashkë, faleminderit Endri, sepse është pak e vështirë, të pyes dhe diçka, kemi ndeshje të rëndësishme me Anglinë, në datën 12 në Wembley, ju jeni ndër lojtarët bazë, në lojtarët që tashmë keni një eksperiencë madhe në ekipin kombëtar. Si e parashikoni këtë ndeshje? Kualiteti anglisë dihet tashmë, nuk ka nevojë për koment, mund ta nis paksa që për ato e mërzitën që kisha në ndeshje në Polonijë që nuk kisha në fush që mund të ndihmoja ekipin për një rezultat më pozitiv, por gjithsesi ajo është e kaluar. Nuk mund të themi që ne jemi Shqipëria, mund të bëjmë këtë, mund të bëjmë atë, por unë siguroj që si unë, po ashtu dhe kushdo që mund të jetë në fush, do japim maksimumin tonë. Pastaj, në momentin që japim maksimumin, në momentin që japim gjithçka që ne kemi si grup, kjo është futboll, nuk i dihet asnjëherë, por që dua që të japim maksimumin. Pastaj të shikojmë çfarë mund të Edhe i pyetjet fundit se unë nuk i marr vesh të mirë këto skemat e futbollit, një lojtar lu pyet një anash, ku diun. Me Brojën për shembull, ju luani të dy mirë? Dërën, kjo është i pytje që pa tjetër që në luhen mirë. Jo, luani mirë, kombinoni dhe më thënë, jeni të dy pyka, njeri mund kombinoj, bëni mure, njeri është i shpejt. Nuk e di këto skemat, se kam dhe ju lamata, në i do mi shpjegoj. Unë nuk kam pasu mundësi që të luaj me Brojan dhe i tani. Kam pasu mundësi të luaj me Manaj, me Uzunin, me Balaj. Besoj që në të ardhmen duke filluar ndoshta edhe ndeshjet, këto dy ndeshjet e radhës që mund të jenë partner sulmi me Brojën, apo mund të luajmë në trek të parë. Kështu që do ta shikojmë fushën e lojës, por patjetër që Broja tani nuk ka nevojë më për koment se çfarë kualiteti ka, dhe besoj që është një potencial shumë që do na ndihmojë shumë, jo vetëm tani, por edhe në të ardhmen. Ta shikojmë fush, edhe më mirë t'jale fushës. Okej, mirë, tifozi më i çmendur mund të thoj që mund fitojmë 1 në 1 milion me Anglinë, edhe fitojmë dhe me Andorën, dhe nga ana tjetër Polonia ka një rezultat tjetër. Mund të ndërrojmë edhe në këtë lloj situate? Shikojmë gjithë nuk kam dhënë në intervistë në lidhje me grupin tonë, kam thënë që nga fillimi, kam thënë që ne duhet të bëjmë një hapë përpara. Hapi përpara, sa do e vogël qoftë, rëndësishme është që tjetë pozitiv. Dhe në momentin ne do të lëmë në barinë në brapa, besoj që këmë bërë një hapë pozitiv. Ok, të falem. Ne duham që të kualifikohemi dhe matematika ndoshta në alojnë, por që pak të në bëjmë hapa pozitiv që opshën dhe të vogla. Sokol, të falenderoj për këtë intervjist, të letë temi signifikative të veçant në avion. Shpresoj që të fluturosh dhe në Wembley dhe të vazhdojsh gollat në kamenatin turk dhe me ekipin kombëtar. Përshëndetje dhe Endrit, përshëndesin dhe Endrit Shekicin. Endri, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje nga Tirana. Mirë, falenderit. A mataj? Po bëjnë shumë mirë dhe kjo është shumë rëndësishme për kombëtarën tonë. Kemi pas, kemi objektivat, jemi akoma në lojë për të shkuar në play-offet e botërorit dhe normalisht kjo është një punë e mirë. Pra, sulmuesit Çikalleshi si Broja dhe ndihmojnë shumë skuadrën që të ngrihet në një nivel tjetër. Pra, kjo është ajo që ne kërkojmë. Pra, në bazë të tyre ka dhe një gjenerat tjetër shumë të mirë, pra nga ekipi U21 dhe nga lojtarë tjerë që do jenë pjesë e kombëtarës shqiptare, që do të ndihmojnë të skuadrës që të ngrihet lartë. Oke, dhe një koment nga Zhupa, sepse do shkojmë direkt te Superioria, atje ku ishim? Ja, mendoj që janë 180 minuta, 90 minuta në Wembley dhe 90 minuta me Andorën. Janë dy ndeshje jashtëzakonisht interesante, por e veçanta është që Çikalleshi erdhi përsëri në formë pas Covidit. Kjo tregon që eksperjenca e tij dhe mënyra se si do lozi në Wembley, qoftë Broja, ju e bët pyetjen e bët indirekte në lidhje me mënyrën se si mund ta perceptojë Çikalleshi, por mendoj që të dy këta sulmues do jenë fushën e lojës. Okej, mirë. Dorisa, shkojmë tek rezultatet ne tek java e 8. Java 8, Skënderbeu Kuksi 2-1, Dinamo Tirana Dinamo 4-0, Kastrioti Partizani 0-2,
Laçi Teuta 2-0, Egnatia Vllaznia, e cila do luaj ditën e nesërme. Çka kemë Dinamo? Dhe gjithmonë shkon goja te Dinamo. Juli ka qenë me Dinamo në Superligë, nuk e di, ë? Ke qenë Zhupa ka qenë me Dinamo, nuk e di. Juli ka kaluar të treja. Dinamo vit po 4-0, ë rezultat i fortë i Tiranës. Poker dhe futboll i mirë. Po ja shikojmë edhe tabelën e klasifikimit. Kemi Tiranën e cila kryeson me 20 pikë, Kuksi me 14 pikë, Teuta me 12 pikë, Laçi 19 pikë. Vllaznia 9, Egnatia 9, Dinamo 9, Partizani 8, Skënderbeu 6, Kastrioti 5 pikë. Në fakt duket e diferenca e Tiranës me 6 pikë në javën e 8 kategorisë A Biznes Superiore. Si të duket, Berisha, kjo panoram e tabeles klasifikimit? Unë personalisht mendoj se është vetëm faza e parë e kampionatit. Edhe sa po ka filluar, akoma nuk janë vendosur të gjitha ekipet, nuk janë në maksimumin e tyre. Aty s'do jetë Skënderbeu, do shkojmë sipër, si e shikon? Unë shpresoj që po. I ka mundësi. Besoj se kjo fitore në ndeshjen e fundit do na ndihmojë që të marrim rezultate më pozitive dhe të na ndihmojë për ndeshjet në vijim. Okej, se e di që edhe Ilda do të shikoj kronikën e Tirana Dinamo, më ke bërë tifoz dik. Pa tjetër që me Tiranën. Me Tiranën. Do shkojmë të kronika, Dorisa? Pa tjetër, shkojmë të kronika. Mirë, Genti, një fitore e pastër, një fitore që vjen nga një humbje e Tiranës, një fitore ku trajneri Shkëmbi tha që shpresojmë që të shkojmë tek fitoria tjetër, një fitore që ishin dy ndeshje, nuk e di, në ngatruan kupa dhe kampionati. Atë duke qenë se gjithçka ndodhi brenda 72 orëve, ajo ndeshje të mërkurët vetëm se na motivoi më akoma më tepër. Por rezultati i kësaj ndeshje nuk ishte thjesht produkt apo prodhim i asaj atij 90 minutësh, por komplet që nga starti i kampionatit deri më tani, duke filluar që nga fitoret radhës që filluan me Laçin, duke kaluar ke Durrësi, Partizani, që na dha një motiv ekstra, duke kaluar ke Shkodra dhe kjo, po themi, ishte qershia para ndërprerjes së kombëtares. E kuptoj. Ilir, ke qenë futbollist i Tiranës, ekipit të kombëtar, besoj që Bardhë Blu ke diçka brenda. Sigurisht në çdo ekip në cilin ne jemi përpjek të japim kontributin ton, diçka na ngelet nga të gjithë, jo vetëm nga Bardhë Bluja. Po nga Bardhë Bluja pak më tepër për shkak edhe të rëndësisë që ka skuadra. Ndoqa me kuriozitet madh ndeshjen, ishte ndeshja e dytë e këtij sezoni që i shikoja Tiranës, për shkak se doja të shikoja qëndrueshmërinë në lojë, se e pash në derbin me Partizanin, e doja të shikoja se sa i vijushëm është ky ekip në vazhdimësi. Është shumë e rëndësishme që të gjesh një ekuilibër, të ecësh në një ritëm të caktuar gradualisht, të rritesh avash, po të ecësh qëndrueshëm. Tirana në çdo komponent loje e prisja në fakt, se e pash që nga ndeshja me Partizanin që dha shenja qëndrueshmërie, zbriste rrezikshëm, lojën e kontrollonte qetë, nuk hynte në panik, ka një dinamizëm të frikshëm kur del në sulm, ka shpejtësi shumë të madhe dalje në sulm, ka sulmues të cilësor për kampionatin tonë. Atë po diskutoj edhe me Julin, pak më parë se të hyjmë në studio. Janë futbolistë që në çdo moment që hynë kontrol topit, kthehen me fytyrë nga porta, bëhen shumë të rrezikshëm për shkak dinamizmit që kanë. Janë lojtarë që kryqëzohen mirë, shkojnë qartë te porta, krijojnë mbi të paktën ndeshje e djeshme kishte 7-8 raste të pastra. Forca një skuadre nuk është vetëm një lojtar. Ngo mund të çoj skuadrën ndoshta në nivel tjetër në qoftë se është në formën e tij më të mirë. Por skuadra është grupi, ajo që është kryesore. Pra është stabiliteti, është borxhi i skuadrës, ai që është gjetur duhet agresiviteti dur që besoj që Tiranës në javët e para i mungonte ky agresivitet dhe ky agresivitet u stimulua dhe u rifitua me vendosjen e një ose dy lojtarëve defensiv, gare parti defensiv të adoptuar në rolet e mesfushorëve të qendrës, siç është Toli dhe Najdovski, pra në të dy të adoptuar në atë pozicion dhe i kanë dhënë atë grindë që i duhet Tiranës për të qenë kaq e fortë dhe kaq solide. Pra, duke
folur javë pas jave për një skuadër shumë të fortë për kampionatin tonë. Pra po shikojmë një skuadër shumë të fortë për kundërshtarët që ka në kampionat. Po pra, edhe tabela klasifikimit që është 6 pikë, pak më parë pam nga regjia, duket që Tirana po fillon shkëputjen, jo vetëm në formë, por edhe në pikë, edhe në formë sportive. Po duket më një ekip i cili nga ndeshje në ndeshje po krijon portretin e tij. Prandaj do të fusja edhe zhupën në bisedë. Jo, unë mendoj që Tirana për 90 minuta që lozi me Dinamon, për sa i përket kampionatit, ishte skuadër e kompletuar në gjithë aspektet, qoftë nga ana fizike, qoftë nga ana taktike, qoftë në pjesën e mënyrës se si ekzekutoi lojën, kishte një rritëshmëri loja, po të shikoj lojtarët luanin shumë mirë, qoftë në zonat me top, po qoftë edhe në zonat pa top. Qarkullimi i topit mbrojtje ke Tirana në këtë ndeshje ka qenë perfekte. Po të shikoj mbrojtësit me dy takime dhe nxirin jashtëzakonisht shpejt topin, ishin shumë saktë në pasime dhe mbi të gjitha ajo që ishte më kryesorja në këto momente Tirana, vertikalizimin e kanë në mënyrë të përkryer. Pasin e fundit në zonat boshe e kanë në mënyrë fantastike. Dy sulmuesit kanë qenë jashtëzakonisht mirë, lëvizin shumë mirë pa top. Gjen kohën e durë dhe mbi të gjitha ruajnë dhe atë pozicionit për mos dalë ofsajt. Po pra, pas te goli, te goli i parë i Tiranës, afrohet Seferi, shkon, tërheq mbrojtësin dhe kërkon topin mbrapa. Kjo është loja moderne. Lëvizja që nuk e shikon, lëvizja pa top, që shlirohet nga mbrojtësi. Nuk e di se ju shikoni këto lëvizje. Loja topi pasit që quhet. Është vërtet, goditë që ka bërë Tirana në këtë edicion, por edhe në edicionin e kaluar, kanë qenë shumë cilësore, si Seferi, Totre, Limaj, janë goditje, Xhixha, lojtarë që e njohin kampionatin, në ambientohen shumë shpet me kampionatin, në ambientuar tashme me kampionatin. Kjo i ka dhënë një nivel tjetër skuadrës, pra një kualitet shumë të lartë për të dhënë maksimumin. Pra, por, gjithmonë, futbol mund të ndërtosh shumë, por mund të prishësh në çdo sekond. Pra, impenjimi u pa, pra, ne pam një Tiranë të mërkurën që prishi çdo gjë me duart e saj, pra një impenjim që nuk ishte në maksimumin e saj, ndërkohë që Dinamo ishte super karikuar dhe mori rezultatin pozitiv. Por duhet ndodhi një gjë, se Gent Muça, që për mua ngelet kapiteni e Tiranës, megjithëse nuk i ka aktivizimet e shumta në këtë kampionat ndeshjen me Partizanin ka qenë, diçka duhet bësh atje me ata mbrojtësit. E flet, i transmeton ato karakteristika, virtytet e ekipit. Kam fatin që shumicën e atyre kam kohë që luaj. I kam marrë, do më thonë, kanë ardhë që nga të rinë, kanë qenë mos shumë të re, nga më thonë o Gjallahin e kujtoj që në 2014-ën. Pavarësisht ajo është akoma i ri, po ashtu Geci, po ashtu edhe lojtarë të huaj, Justin, dhe sigurisht që ne kemi aplikuar dy lojë modulesh. Pra luajmë qoftë me tre mbrojtës, qoftë edhe me dy, do më thonë me dy qëndra. Edhe hapësirat janë sigurisht për të gjithë. Alternimi që ato kanë pasur me njëri tjetrin i ka bërë akoma më shumë të zhvillohen. Ato që tha dhe profesori në ndeshjen e mërkurës, i përdorim të dyja modulet, ndërsa këtë radhë përdorim vetëm modulin me katër mbrojtësa, pra me dy qendror. Kështu që dhe kjo na që rezultoi shumë më tepër efikase, plus që alternimi që ka bërë siç edhe profesori Juli me Najdovsin, që përveç se ai luan në treshje mbrojtës, aktivizohet edhe në qendër të mesfushës, pra një tip shkatarrusi. Po, do ndodhi diçka aty, unë shikoj një qetësi te Tirana që nuk është e zakont. Diçka ndodh, ku di unë, çka keni bërë aty te dhomat e zhveshjes, në pakt? Atëherë, ku di unë, dilni shpesh, darkoni me njëri tjetrin? Duke vijuar atë që tha profesori Juli, që një skuadër nuk varet tek individi. Ti përmendi që Ngoja ka munguar këtë ndeshje. Unë ta them që Ngoja ka munguar edhe me Durrësin, po jo vetëm Ngoja. Gjatë ndërprerjes së kampionatit në tetor, ne kemi qenë bashkë me dy portierë 12 veta në stërvitje. Domethënë pjesa tjetër ka qenë me Covid. Në ndeshjen e Durrësit nuk kemi pasur Seferi, nuk kemi pasur Ngon, ka munguar dhe Geci. Oxhallari, për shkak të rolit që ka arriti që të dilte atë ditë në ndeshje. Çfarë do thotë kjo? Që ne suksesi na ka ardhur nga skuadra. Dje për shemb, për herë të parë është aktivizuar Gjumsi. Pra, më pëlqeu. Lojtari krahut, domethënë ishte aktiv, godiste, pasonte. Që do të thotë, domethënë aty grupi ka një harmoni shumë të mirë, edhe shpresojmë ta ruajmë deri në fund. Po pra, çfarë bëni në gjetë veçantë atë që po kërkoi unë? Çfarë ka në një kështu që si dim? Atë ndoshta unë nuk më vjen fjala tani ta them. Vetë vjen ty, po je nga ata lojtarë të vjetër të ekipit, ëh, që i mban. Po të thash, domethënë ndërthurja që është bërë lojtarëve të vjetër, rikthimi sigurisht po përfshi edhe veten time. I ngos gjithashtu, që ai e ka përmendur edhe në një intervistë që rikthimi jon ka qenë apostafat për derbi, për të dhënë, domethënë,
apo sa fat për derën për të dhënë moral. Sjellja e gjithë lojtarëve dhe gjithë drejtuesve dhe gjithë në nivel shumë klar profesional, çon skuadrën në një nivel tjetër. Pra këtë po tregon Tirana në këtë moment. Më vjen kur Tiranën e drejtojnë ish portier, ekipi shkon më mirë. Rikthehem, në kampionatin kur fituan. Është vërtet. Është gjetje, edhe kjo është gjetje. Ja, është pjesa hapësirë e leximit ndeshjes, po she i tha në një intervistë në një televizion tjetër lidhje me mushën sa i tregohet modest në këto momente këtu. Tha që un kam një asistent që është në pjesën e fushës brenda. Dhe kjo është kimia brenda skuadrës. Jashtëzakonisht në skuadra të cilët kanë rivalitet për sa i përket dublimit të lojtarëve, lojtarë si puna e kapitenit se ti e the, po mbase kapiteni është tjetër sektor, se un mendoj që kapiteni nuk është vetëm brenda fushës 90 minutave, por është edhe jashtë fushës. Është një lojë që bën komunikimin ndërmjet pjesës së grupit lojtarëve dhe pjesës trajner, institucionit trajnerë dhe presidencës. Kështu që zgjidhja që ka bërë Shej në lidhje me këtë veprim tregon që ka krijuar harmonitetin e brenda grupit, brenda dublimit të individëve në pozicione të veçanta dhe sekreti i punës, 12 veta, 12 veta janë shumë. Kjo tregon që skuadra ka punuar mirë, që nga faza përkëditore ka bërë një performancë mirë për sa i përket gjendjes fizike dhe mbi gjitha filozofia që ka futur trajneri për sa i përket mënyrës sistemit lojës dhe leximit të ndeshjes, duke ndryshuar dhe sistemin e lojës nga e mërkura ke e prentja që ishte 72 orë, kjo tregon që kishte efikasitet. Marrim pjesën tjetër, Dinamon. Dinamo mendoj që pavarësisht nga lojtarët që ka cilësi për sa i përket merkatos, po mendoj që u tregoi një skuadër e cila nuk pati rezultatin e durr dhe nuk pati dhe pritshmërinë e durr. Po më vjen një pyetje se ti gjithmonë ke një përgjigje. Kush repart nxjerr trajner më të mirë? Mbrojtja me sfusha, Sulmi, Ancelotti me sfushor, Guardiola mbrojtës, Mourinho përkthyes, Emanuel Egbo portier, Orgesi portier. Shiko, pjesa e trajnerit janë dy aspekte. Po pra, mos më ngatro me teori, më thuaj mbrojtësit apo sulmuesit bën trajner më të mirë. Unë mendoj është pjesa intelektuale e njeriu që lexon sa më mirë ndeshjen dhe është më i qetë në drejtimin gjatë 90 minutave. Më ngatron gjithmonë. Dorisa nuk të kam thënë çfarë mendimi ke? Zhupa ma jep shpjegimin shkencor. Po mbrojtësit, po unë dua një përgjigje. Sulçe mbrojtësit dhe portierët japin më shumë theks pjesës mbrojtjes dhe marrin më shumë rezultat. Po Guardiola bëri tiki-takën. Mourinho ishte përkthyesi na doli trajner, Kuman mbrojtës, Ancelotti me sfushor. Mos harrojmë një gjë. Pambasën trajner s'ka pas Van Gali e çonte Mourinho që kur ishte asistent për të lexuar ndeshjet se s'ka qenë ky sistem. Okej, brigën me Shqipërin mbrojtës duhet të kujtoj gjithë tani trajner mbrojtës. Amata që është trajner mbrojtës ka qenë. Që të ketë sukses. Jo, ka qenë mbrojtës, ai ka qenë. Mbrojtës ka qenë Amata. Ai ka qenë me sfushor mbrojtës, ditën e fundit. Mbrojtës pra ka qenë tani. Po mbrojtës po tani parça mbrojtësie. Se dhe Roberto Carlos i ka qenë mbrojtës, po ishte më. Ja ky dhe Alliun. Alliu ke mendim për këtë? Amata për gjithë është pyetja. Historia tregon që nga çdo fushë që të vish, po të jesh i përkushtuar, të kesh vëmendjen e dur, inteligjencën e dur sidomos, për të kuptuar situatat, të krijosh harmoninë e dur, se jo të gjithë faktorët varen nga trajneri në mbarvajtjen e një ekipi. Është edhe atmosfera që krijohet në klub, është marrëdhënia me tifozët, është orë në fund fundit është edhe si e ke horoskopin na ditë që ndeshesh. Si ishte kjo? Si e ke horoskopin ditën e ndeshjes? Fati ka të bëjë, është i pjesë e madhe. Ja një sekond. Çfarë shenjë je sot? Akrepi. Akrepi do të na shkojë mirë sot. Perfekt do na shkojë. Akrepi shkon me të ftuarit e gjej. Po shkon me gjej. I kam parë. Për të përgjigjë direkt pyetje stade është fakti ka treguar që mbrojtësat më e famshëm. Se dhe kjo ka cilësinë e vetë, se është inteligjencë të lush edhe që ndërmbrojtës edhe mes fushore edhe. Mbrojtësat e mdhej janë bo trajnerat mdhej. Marë rastin e Beckenbauer. Mose të gjosh Zhupës e ka qenë sulmus, atë do thojtë kundër të në mendimi shkencor. Zhupa ka qenë sulmus, do mbrojtë vetën. Po fakti të regon, në pjesë të madhe, përgjithsisht, nuk është ndarë. Por, e se ka mendim e gjendi. Për të hedhë poshtë atë teorinë tënde për këto që portierat, mbrojtësat, pa hequr asnjë merit, po të gjithë ato që ti përmendë. Unë kam pyetje këtu. Për të përgjigjur pyetjen. Unë bëj një pyetje. Për të përgjigjur pyetjes tënde, të gjithë ato emra që ti përmendë janë nxënësit e Cruyffit. Gjithë ato emra e trajnerësh që ti përmendë janë nxënësit e Cruyffit. A? E bukur? Shumë pak kanë bërë revolucion futboll.
Para Cruyffit ka qenë Michel, ë? Është babai i teorisë futbollit holandez. Atëherë Cruyff është nxënësia e tij, po shkojmë depresor i madh. Shumë pak kanë bërë revolucion futboll si Saki, Guardiola me radhë. Saki me profesion këpucar për atë punë. Po. Amataj. Projektet janë ato që çojnë shumë lart të çdo sukses të një skuadër. Pra, bashkangjitur një projekt i mirë, të gjithë mund të kenë sukses dhe të gjithë mund të ecin përpara, si futbollistat, nga duke i marr nga më i fundi deri te i pari. Okej. Okay. Mirë, tani do shkëputemi pak për një aksion të shkurtër publicitare, më pas do rikthehemi në studio. Okay. Publicitet. Mirë, jemi këtu dhe diskutojmë për kampionatin shqiptar të futbollit, për ndeshje interesante, natyrisht me Dorisën këtu, shumë pyetje kemi, profesor Zhupën e kishe dita për Tiranën. Për Tiranën, normal. Si e pe këtë ndeshje 4-0 është një fitore merituar, besoj. Unë pas performancën e skuadrës që mendoj nga të 8 javët, kjo ka qenë performanca më e mirë. Edhe në lojë, edhe në mënyrë se si u kompozua, domethënë skuadra, pati një harmoni jashtëzakonisht mirë, ndrimet që u bën brenda skuadrës. Patën efikasitet shumë të madhë dhe mbi të gjitha pati një qetësi, që qetësia tregon zakonisht në këto momente që skuadra ka një përbërje shumë të mirë. Ilda, sa të pëlqen e Tirana? Ani është skuadra ime e zemrës, kështu që sidoj që të luaj mua më pëlqen dhe më duket shumë mirë, pavarësisht se ajo luajnë gjithmonë shumë mirë. Këtë herë ka patur parashitje shumë dinjitoze, shumë serioze. Unë u friksova dhe u shqetësova pak në fakt nga ndeshja e parë me Dinamon, ku pati rezultatin 2-0 për Dinamon, dhe mendova që kjo do të demotivoj pak skuadrën, gjithashtu dhe mungesat që pati, dy mungesat e deklaruara ngodhe në Mosgaboj Ardit Toli, mendova se këto do të demotivoj pak skuadrën. Nuk është gazetarëve sportive, dhe jo vetëm një tifozë Tiranës, më the. I ka çënuar në blog gjitha, i ka. Rezultoi e kundërta, ishte vërtet ndeshje shumë e bukur, na fali emocione shumë të bukura. Janë tifozët e Tiranës më të çmendura se Partizani? Vajzat po. Vajzat po. Po edhe diem sigurisht po. Pse? Vajzat janë bërë edhe më të çmendura. Pse? Sepse është parë që gjithmonë nëse tifozëria është e çmendur, skuadra luajnë gjithmonë më mirë. Tani bërë dënami në për stadiume, apo në Albani ati e ka lezet, elementi femër. E ka zbukur në fakt në gjdo stadium, vajzat janë gjithmon të mirë pritura, duke gjithmon shumë mirë. Unë para disa javës isha në stadiumin e Korçës, në ditët e parë të tetorit, ndoqa një ndeshje midis Skënderbeu dhe Vllaznis, që doli barazim në Mosgaboj, dhe ishte vërtet ndeshje shumë e bukur. Pastaj ai stadiumi i Korçës ishte i rrethuar me male, edhe ishte moment perëndimi i diellit, kështu që përveç ndeshjes ti shijoje edhe pamjen. Dakor, romanca është e bukur, por kur impianti është mirë, për shembull, ku di un, kur je në një qendër të bukur tregtare, personi Dorisa shkon me dëshirë po. Janë më bukur, jo janë më bukur atje. Ku është një rrog në ç'a thash? Rrug, jo më vonë për rrugë të flasim. Rrug, kur jeni një rrug me gropa, që nuk është e mirë, nuk gjatë dhe burë. Pra ne dhe mund, Air Albania, ka tjetër lukë, është tjetër trend, është me gjithmonë të fantastik. Do, ku do që tjetë, stadiume duhet më bushen gjithmonë në më shumë e vajzëve. Elvi, si e shikon ti këta elementit? Do më thënë, qunat, kur e di që është pytje vështirë, pa hapë, bëjmë qik pak mua becër, të sportësh. Në ndeshje futboli, kur vinë vajza shumë në për stadiume, qa thoni ati të domat e zhveshjes, asi që e ka sot? Tani valet ka persona që motivohen në këtë gjë, ka quna që motivohen në këtë gjë. Kur shikojnë goca në stadium edhe ka një marsh më shumë. Ka një marsh më shumë? Ka një marsh më shumë, ka të tjerë që se kam problem, valet nga persona. Nuk është pytja individuale, unë po them në përgjithsi. Në përgjithsi është gjë e mirë të ketë edhe femra tifoze. Që e thonë në njërë për shumë, që ka sot mbushur stadiumi me goca, sot super, flak qunat. Po kjo është gjë e bukur, sepse femrat, kur e duan futbolin, japin e i bukuri më shumë. E duan vjetër e dami me evën. Jo, isa ka, si? Femrat, në momenti që e duan sportin, japin një bukuri më shumë. Po jo, janë ca që janë të informuara fantastike, nuk e di në Korç, si është në Korç? Jo, e duan futbolin. Vinë vajza në stadion? E duan. Atë ditë që kam qenë unë, kishte vajza në stadion. Ka tifozë shumë edhe e duan shumë. Autografe mas ndeshjes, ju kërkojnë? Tani nuk na kërkojnë, po. Se ti ke qenë në Spanjë, është ndryshe atje. Po mirë, atje si është në Spanjë. Çfarë ndryshimi ka? Po atje është pak më e duan pak më shumë futbollin, domethënë e përjetojnë më shumë.
në Spanjë se sa në Shqipëri. Në fundit, ne ndonjëherë marrim dhe shumë seriozisht. Atë është një lojë futbolli, ata e kanë më shumë fest. Ata e kanë kur mbaron ai 90 minutë, vazhdojnë. Ne po humbi ekipin, më zhvegje, duhet. Ne kemi më shumë stres. Kemi frikë pyesim trajnerin konferencë për shtyp, shkon gazetari domethënë me dhimbje kështu, sikur shkon për shtatat. E ke parasysh ajo? Nuk e pyet dot trajnerin mbas humbjes. Stresoj më shumë se ç'duhet futbollin. Pra, e stresoj më shumë. Pra, niveli i stresit në kampionatin tonë është i matur dhe është në një përqindje shumë të frikshme. Pra, e njëta gjë nuk ndodh në për kampionatet e huaja dhe sidomos europiane që përjetojnë futbollin si një sport, si një arktim, si një gjë që bashkon gjërat ose i lumturon ambientet, por jo ti trishtoj. Shikoj, Juli, ndonjëherë sa e thashë pak më parë edhe Genti dhe Iliri është për gjithë. Në konferencë për shtyp mbas ndeshjes, mbas humbjes ke frikë të pyesësh trajnerin. Është e tmerrshme. Në Angli për shembull është no lucky day, nuk ishte dita jo dhe vazhdon jeta. Ka i problem shumë të madh për trajnerët shqiptar, domethënë dum apo s'dum, një herë themi, një herë pranojmë, një herë se pranojmë. Është stres konferenca për shtyp se askush nuk ndihet i sigurt mbasi ndeshja jo të mirë. Jo, nuk po bëhet fjalë vetëm për trajnerët. Ja, një sekondë atë djalë. Bëhet fjalë se këtu nuk ka shumë stabilitet të qenurit personalitet në stol. Këtu emrin e ke shkruar me lap se kthen nga goma, fap e fshin. Kjo është ajo që të çon te stres. Gjendi përjeton këtu. Kjo ndodh të gjithë botën, se trajnerët gjithë edhe trajnerët gjithë botën në këtë lloj situate janë në varësi të rezultateve. Nëse kanë rezultate të mira do qëndrojnë, nëse s'kan nuk do qëndrojnë. Por stresi nuk është kjo përkthimi që i bëhet stresit. Stresi është te futbollista, mos stresi është te punëtori i fushës që s'ka lidhje fare me këtë. Man United do mund 5-0 dhe fundi fundit vazhdon jeta. Dhe përjetohet ndeshja e futbollit këtu 5-0 këtu. Kurse këtu përjetohet si një gjë ka të bëjë me kulturën sportive të vendit, ë? Ka të bëjë me kulturën sportive të vendit kjo. Pra këtu duhet dorëzosh celularin, duhet dorëzosh emailin gjithë me radhë klubit. Çka ke marr përsipër gjithë me radhë? Genti. Ti sulçe me siguri ke parë dhe vidin e Solskjaer, mas ndeshjes, që u mund 0-5. Ti ke parë dhe vidin më duke të Solskjaer, mas u mund 0-5, doli për jashtë dhe prisnin tifozët me bë foto edhe me dhënë autografe. Ta shi këtë gjë, mos e kërkon Shqipëri. Por, kemi pasu gogja për misim, tashmë trajnerët me ndonë personalisht janë më të matur, nuk nëzitojnë të akuzojnë qoftë kundërshtarët apo qoftë arbitra, cilët mund të kënë ndikua me dashje, pa dashje në rezultat. Gjithsesi kjo kohë, domethënë ky proces kërkon kohë. Pra duhet ta kërkoj, sepse nga ata që kanë vite në botën e futbollit, unë këtë diskutim e bëj me ty, nuk e bëj me një futbollist që sa ka filluar hapat e futbollit. Ti që e ke ngrënë futbollin jo me lug, po me garush dhe me tenxhere, ku diun të madhe vare, e ke parë gjithë gjërat në botën e futbollit, e kupton që fundi fundit është një ndeshje që bashkon njerëzit, jo ti ndaj ata. Sepse shikon dhunë për stadium e zhetë mershme. Dhe shkojmë të kronika e radhës ne? Pa tjetër, dhe shkojmë të kronika? Mirë, shikojmë pak Partizanin që rikthehet tek fitorja. Fitorja parë. Më në fund Partizani gjeti fitorën e parë në këtë kampionat, gjetja dritën e bardhë në fund të tunelit, apo jo, Gjupa? Partizani sot ishte skuadër pragmatiste, mori një tre pikë që jashtëzakonisht vyer, ndryshoi mentalitetin e skuadrës, i dha frymë nga ana psikologjike, i dha besim, dhe mbi të gjitha, ato që kemi thënë dhe herë tjera që Partizani prodhonte lojë, por kishte probleme për sa i përket repartit mbrojtjes. Sot reparti mbrojtjes ishte nga repartet më të mira, me në krye portierin Teqja, i cili mendoi unë që ishte nga më të mirët në fushë, sepse Kastrioti krijoi disa raste jashtëzakonisht të rrezikshme dhe i dha një impuls shumë të mirë skuadrës. Kurse ndeshja mendoi që pati nivel të lartë për sa i përket dy luftimeve, veprimeve të kundrasulmit të dy skuadrave, por mbi të gjitha dhe Kastrioti bëri një lojë jashtëzakonisht mirë, sidomos pjesën e dytë, e vuri në vështirësi Partizanin, por qetësia dhe kundrasulmi i Partizanit bëri që edhe goli i dytë i Partizanit pastaj të jepte frymarrje skuadrës. Në lidhje pastaj për sa i përket performancës portierit, mendoj duhet t'i japim dhe atij djalit një kompliment. Alban Hoxha ka qenë i dëmtuar nga gishti. Po, e kuptoj, por kjo është një zgjidhje shumë e mirë ke skuadra, sepse në momentet caktuara që skuadra do ketë nevojë, do thotë se pjesa portës është pjesë e vështirë në skuadër, tregoj që Partizani tani tregon stabilitet për sa i përket këtij lloji reparti dhe mendoj që luajtja në kup, luajtja edhe në kampionat. Janë dy ndeshje që janë ndeshje jashtëzakonisht mira. Kjo u pohua edhe nga stafi teknik. Kjo tregon domethënë që pjesa portës ke Partizanit është pjesë e zgjidhur, por mbi të gjitha është edhe pjesë e fatit. Se do gjelemi pak te portierët këtu, diskutojmë gjithmonë për mbrojtësit edhe sulmuesit mes fushorëve dhe gjitha me radhë, për portierët nuk diskutojmë shumë. Çfarë mendimi ke për portierët, Juli, se ti je trajner?
Portieri është 50% e skuadrës. Po? Dhe normalisht është ndoshta lojtari më i rëndësishëm i skuadrës në po ta marrësh nga kontributi që ai do japi në fushën e lojës. Pra duke qenë 50% e skuadrës do të thotë që ai është në një mas shumë më të madhe se çdo futbollist tjetër në fushën e lojës. Pra aq i rëndësishëm është portieri në fushë. Ilir, kemi portier cilësor këtu? Kampionati jon? Po. Ka portier shumë të mirë. Ka. Përgjithsisht kampionati shqiptar nuk ka vujt nga portierët. Më lejo që të kundërshtoj, sepse Jani Kaçi i Madhi ka dhënë një intervistë në Ora News dhe thotë gjërat për portierët që do na hapin temë diskutimi. Ja ta dëgjojmë dhe diskutojmë me ty. Jani Kaçi. Po ti kujtosh portierët e përpara Janit, me Janin, edhe pak sa mbi Janin luanin të tërë, luanin futbol, luanin bukur, sepse trajnerë dhe portier të menqur, po them, orientoni që portieri duhet luaj shumë bukur edhe me kembë. Dhe në seancës stërvitore në bënim stërvitje dhe luanim me lojtarët e tjerë, që të shikonë sidomos luanim në sulm, po dhe në mbrojtje, për të parë se si duket portierit lojtari mbrojtës ose lojtari sulmues. Kështu që ne kishim cilësi, edhe unë për veten time kisha cilësi të jashtëzakonshme në lojën me këmbë. Duhet të jesh pak i çmendur ti jesh portier. Duhet të jesh shumë i mençur që ti jesh portier. Portieri duhet të jetë shtylla e skuadrës. Portieri duhet të ketë këto detyra. Të jetë një organizator i mirë. Të jetë një dirigjent i mirë. Jetë një dhe i mbrojtësi mirë i portit. Në kombëtare ka shumë konkurencë, janë disa portierë që janë në ekipin kombëtar. Për ju personalisht, cili është më i miri? Qofse do ishte trajneri i portierëve, atë do fusi. Unë kam shumë respekt për portierin Berisha. Portierin Berisha, as ju nuk e dini, vetëm kryetari Federatës Shqiptare të Futbollit, Armando Duka, e di. Që? Atë e kam marrë unë që nga Prishtina. E kam grumbulluar për herë të parë këtu në ekipin kombëtar Shpresa. Atje në ekipin kombëtar Shpresa disa pseudo specialista, ama ky nuk bëhet. Armando Duka pas disa kohëve më thotë, Jani Kaçi, thotë, e kishe të drejtë, ai ishte portier. Kush portieri më i mirë aktualisht në kategorinë superiore për ju? Që shikon këtu? Tani trosh me dhën loja e portierit në këto momente që flasim ne ka evoluar. Evoluar dhe tani, si që ka evoluar, loja luhet me zonë dhe rolin e që nërmërësit lirë duhet të bëj portieri, unë nuk shikoj ndo një portier shqiptar që të bëj rolin e që nërmërësit lirë. Portier duhet jetë gigant, jo portier, mos kemë frikë lojtarët t'ja projnë ati. Dhe për portier tjerë, them që më duken si portier shumë, ajtë vem një portier në portë. Po nuk i kënaqim atyre, si që toni dhe ju komendatorë që bëri pritjet bukur. Uli që i pente portës, në një që i qatë gjitha. Shumë rase, unë i ndjek fare afrë dhe në ato përsritjet, i dhe të ati po me symbullur. Ka që është portier. Ky është Jani Kaçi që na jep edhe një mesazh për portierët e këtë kategori superiore, na thot Alliu që nuk shikoi portier që luajnë me këmbë, jo shkëputjet, e gjitha me radhë. Në qoftë se e veri edhe në nivelin e lartë. Edhe në nivelin e lartë futbollit evropian, portierët janë me pakicë që luajnë shumë mirë me këmbë. Po, në futbollin modern është bërë nevojshme që portierët sa dhe daljet. Nuk shikoj portier që të zotroj në kategorinë superiore, të zotroj zonën në daljet në ajër. Dikur kur qite brezim, s'po e fusim te brezi profesor Janit. Që të brezim e tutje kroset vijen pak shumë nga dalë dhe shumë të lartë. Tashi nuk ka kohë dalë shtë azotrosh se kroset janë prera, janë më shumë gjysë gjuajtje, edhe nuk është ajo efekti. Si që evolon çdo lloj parametri në futbol, pra edhe topi ka evoluar shumë, pra në kohët më përpara, kur kemi filluar në futbolin dhe më përpara, topi ka qenë më i avashtë, sepse kualiteti ti ka qenë ja tilë, sepse ajo kohë ka qenë. Kurse tani topi është bërë shumë herë më i shpejtë, më manevrues, ka topa që devijojnë shumë kollaj, dhe koha që i duhet topit që të vijë nga një zonë, në zonën e portierit, tani tashmë është më e shkurtër. Pra kjo
que bën që portierët ta kenë më shumë vështirësi në këtë aspekt për të zotëruar zonë. Në dalje. Në dalje. Nuk është më element. Pra, nuk është më element Jani Kaçi këtë? Nuk është më element shumë i rëndësishëm. E di element Jani Kaçi. Është specialist porte. Të them, e di. Duke i bazuar sepse profesor Jani po fliste për kampionatin shqiptar. Po. Pra, ne nuk kemi asnjë lloj shansi që portierët e nivelit ndërkombëtar, siç janë Berisha dhe portier tjerë, që ti mbajmë në kampionatin shqiptar. Pra nuk kemi asnjë lloj shansi. Kampionati shqiptar aprovon portier të niveli. Sot nuk shikoj. Tani nuk shoh. Sepse nuk shikoj pas fatin që në fillim të karrierës kam luajt me Janin. E luajt me Jani Kaç. Po, kam luajt. Sa portieri ka qenë? Jani në atë periudhë ka qenë portieri më i mirë për sa i përket lojës me këmbë. Ka qenë që bënte shkrimi tërgimi direkt, ka qenë portieri që lozi me Gjermaninë, me ekipin kombëtar, me një nivel jashtëzakonisht lartë, dhe mbi të gjitha ishte portieri që në daljet dilte deri ke 16 metrash për sa i përket grushtimeve. Dhe sulmin e shpejtë me dorë bënte nga 40 në 50 metra. Kështu që Jani me drejtë e shikon nga ana nga pjesa profesionale. Ai e prek, ai e prek çdo ditë gjë sepse ai e pa akoma kontributin e tij te Skënderbeu, duke stërvitur dhe duke edukuar breza, pra është një njerëz kolosal në këtë aspekt për kontributin që jep sport. Edhe një gjë të vogël plus që ai ka pasur një specifik shumë të veçantë që Jani nuk punonte vetëm stërvitje, po punonte edhe 2 orë dhe 3 orë, duke filluar që nga mëngjesi dhe mbasdita ekstra për sa i përket këtyre elementëve. Mendoj që për momentin Shqipëria ka portier shumë të mirë, por në elementin e lojës me këmbë dhe në elementin e goditjeve që në hapësirë dhe në ajër ka probleme. Ka probleme. Do të thënë drejtë ndërhyrja e specialistëve. Për mua është 100% e drejtë. Por asnjë s'mund ta japi më saktë se sa i jep ai këtë perceptim. Prandaj e hapa dhe me Ilirin, Ilir. Kam perceptim komplet ndryshe. Po, nuk jam dakord me profesor Janin dhe ai më kupton. Po, është mik edhe i imi si dhe i jodi. Dinamika e luajtorit futboll sot ndryshon edhe me kohën time, jo më me kohën e profesor Janit. Shpejtësia e luajtorit top ka të bëjë terreni shumë, përmirësia e cilësisë edhe e këpucës sportit, edhe e topit, dinamika e ecjes sportit është më e madhe, koha e luajtur në futboll është më e madhe. Po topi top është, çfarë pse çfarë? Nuk është top, ka shpejtësi lëvizje shumë më të madhe. Më mirë se sa tani në gjitha këto terrene që janë. I mirë relativisht, profesor. Jo, stadiumi që përstava ka qenë nivellet... Ska qenë njerë se ka qenë bari 30 cm, ka qenë si flok të zonës, nuk e se topi. Ke kapi. Që Marstava ka qenë më mirë se ç'është sot. Asnjëherë. Usha pronta. Po ishte bari kaq më për sa. Po ishte bari kaq më të hundë koma. Ka gabim. Ti apo ai ka gabim. Dorisa çamë. Pra sa që kanë dhënë ka qenë qylym fare. Gandi. Që Marstava tani u bën në fundi se më përpara. Tani i ke kaluar vitet në futboll. Thuaj lirshëm mendimin, pa diplomaci. Me respektin për profesorin, domethënë kjo çështje më tepër se sa kemi apo s'kemi portier tani ha debat. Jo, ja stadiumet janë ka nostalgji, ka nostalgji që jo dhe thjesht për portier. Partizani lutën që kemi luajtur ne thon. Po tash lutën që për Safa. Dakor, dakor. Po Dinamo nuk është më tepër për plasje brezash. Profesori përmendi që është për tjetër që folim për terrenet. Për terrenet. Po për terrenin që për Safa ka qenë. Tani për zgjidhjet. Dakor, dakor, po terreni aktuali në atë periudhë ne kishim. Po ti nuk e ke arritur atë pjesë tani. Vjen keq. Nuk e kam kaluar. Më mbrapa ka qenë kaluar, po un kam një perceptim për. Po s'ka pun perceptim. Po jo, kam perceptim për zhvillimin që ka marrë globi. Pra, nëse ti më thua që para 20 vjetësh ka qenë më mirë se çfarë tani, kjo është fusha ka qenë që Marc Safas ka qenë model. Tani bari zgjidhet me cilësi dhe me nivel aq të lartë saqë që Marc Safas e ka të kombinuar me bar natyral dhe me bar artificial për të rritur cilësinë e fushës dhe kjo krijon një pastaj futbolli ka evoluar, por Jani ka qenë nga portierët më tani përzgjidhet tani përzgjidhet niveli dhe lloji i barit për t'i dhënë cilësi futbollit. Imagjino në atë periudhë ishte nuk jam kundra që ka qenë shumë i mirë, por në atë periudhë atë bar kishim. Kurse sot e përzgjedhim, themi, pra stadiumi Air Albania ka një bar të përzgjedhur. Stadiumi që parti ta portierët, ka qenë Perlat Musa. Kush ka qenë më i mirë, Jani apo Perlat Musa? Të dy portierë shumë të mirë. E dija, nuk kam se ti më thoi gjithmonë mua pyetë Zhupën. Ja pyeta. Ja t'na bëj një diferencë. Po nuk është sot ai. Ja, ja. Ja, ja. Ana shkencore thot, fillon me ato. Jo, më folën për ekip, folën për daljet edhe për goditjen me këmbë. Folën për një element, domethënë që është element modern. Shumë mirë doli ke zona Juli e preku më përpara. E preku lidhje me Ajaxin, me Cruyffin, që tha futbolli modern. Futbolli modern si doli që portieri u bë në rolin e qendrëmbrojtësit. Apo jo? Ndryshimi i Sakit që bëri metodikën që dilte me Parisin. Këto janë ndryshimet e futbollit.
Zoti Sulce. Urdhroni. Profesor Jani dhe profesor. E mos gjelemi vetëm te Jani, profesor, se jo vetëm një ndërhyrje për emisionin, nuk është ajo çështja. Ne është të prodhojmë futbollistë më të mirë çdo rrepa. Shpjegoj një detaj. Mos gjelemi atje më. Të dy kanë qenë estetikisht shumë të bukur si portier, në cilësinë e ekzekutimit detyrës vet. Shumë të bukur. Okej, okay, ngjelemi te Partizani. Ti e ke të vështirë të flasësh për Partizanin, si e shikon këtë vit? Meqense ke. Zoti Muça? Unë jo asnjë problem s'kam. Çe ke problem? Si e shikon? Më thënë drejten, unë e pash ndeshjen, pashtu sikur se kam ndjekur ndeshjet e tjera të Partizanit. Në qoftë se ndeshjet e tjera ka merituar, po themi ka bërë një lojë shumë të mirë, nuk ka arritur dot që të marrë rezultat pozitiv, sepse edhe trysnia apo aspekti psikologjik ka qenë, do të thonë, kanë qenë shumë të rënduar. Kjo reflektohet edhe tek lojtarët me eksperiencë, po ashtu themi edhe tek për të kundërshtuar të tezën që nuk kemi portier, Alban Hoxha tashmë për 10 vitesh është portieri pa diskutueshëm i Partizanit. Përmendim këtu edhe trajnerin tim aktual, që të dy së bashku shkuan në European 2016. Kështu nuk është gjë e pakët, po, nuk është gjë e pakët. Okej, okay, të lutem tabelën e klasifikimit se duam me tabelë të bëj pyetjen. Gent Muçës. Sulce, të lutem. Do të vetëm një ndërhyrje vogël ti gjen. Tani jam dakord me logjikën që thatë për portierët, por nuk mund të krahasohet për Lat Musta dhe Jani Kaçi me portierët që ju përmendët. Kështu që janë pavarësisht okay, se kanë një etapë tjetër. Genti, sepse kam me kështu unë. Shiko ku je. Je e 20 pik sipër. Shiko ku e ke? 8 pik. Java e 8. 8. Në rregull jemi 12 pik. E ka humbur Partizani kampionatin? Pyetja është drejt për drejt. E drejt për drejt. Atëherë unë po të them që ne s'e kemi fituar akoma. Është vetëm fillimi. Dhe Genti shumë mirë që përgjigjet në këtë mënyrë, tani nuk duhet ta vesh në këtë presion kaq të madh. Është një tifoz e Fenerbahçe ti futbollin në stres. Është edhe pyetja edhe për Ildën. Ilda e pe tabelën 20 pikë me Unë jam më e drejtë për drejt, keq më vjen shumë për tifozët e Partizanit, inshallah nuk më urrejn, po e ka humbur. Jo, shpejt po. Dakor, më lehtë, ka ajo ka mendimin e saj. Çdo njeri këtu përfaqëson vetveten. Mendon që ka humbur 12 pikë. Nuk e nuk po them që nuk do avancoj dhe nuk do ketë performancë më të mirë më vonë, por për ta fituar jo. Dakor. Rikthimi i Partizanit e zbukuron shumë kampionatin. Pra, kjo dhe kjo fitore sot besoj që i dha një shtys shumë të madhe këtij kësaj skuadre të dalë nga gërçi psikologjik sepse të luash ndeshjen nën presionin e rezultateve është shumë e vështirë. Jo vetëm psikologjik, nuk ka, duhet futet mercato Partizani, me ata lojtarë që ka Partizani nuk ka vazhdimsi. Po e ka insulmu si Berisha? Jo. Për mua jo. Me gjithë mendë, nga që është studio e thuj? Jo, më, unë këtë mendim kam. A i ka cicit mërkullushme. Vertikalizim, shpejtësin, triblim në gjitha. Se ka Partizani? Po se ka. Ka Junior? Po nuk e ka. Është Cardozo? Unë i parë sot kam kaq javë që i shikoj, nuk, unë shikoj rezultatin aty se çfarë prodhojnë, nuk shikoj se çfarë emri ka. Për shembull, kur mbarosh kontratën në fund të kur e ke në fund të sezonit, në qoftë se do kishe një ofertë madhe nga një klub shqiptar, do qëndroje këtu? Se e di që mendjen e keni për jashtë gjithë. Po, normalisht çdo futbollist pretendon që të shkojë të luajë nivele sa më të larta, por varet nga situata. Nuk mund t'jap një përgjigje për këtë sepse është një pyetje që ke në një klub këtu që e ke qef kështu që kur e shikon ose ke shikon më shumë televizor nga këto klubet e mëdhenj kur luaj. Unë kam dalë nga moshat e Tiranës. Si? Nga moshat e Tiranës kam dalë si futbollist edhe simpatizoj mbrapa Skënderbeut, simpatizoj Tiranën. Kështu që Tiranën e ndjek më shumë se ekipet e tjera. Më pëlqen edhe mënyra si luan, është mirë këtë vit edhe ka mundësi për ta fituar. Dakor, po atje luan. Xhixha, Xhixha është ngo, janë full në sulm, se këta lojtarët bëjnë dhe lëvizje të zgjuara. Shkojnë nëpër ekipe ku ka thatësir. Atje është full me si quhet, sulmues të cilët e nxjerrin gjarë për ngarvrima. Jo, ai nuk tha që duat lozat, atje, ja, ai tha unë e ndjek më shumë. Nuk thash për dakord, për dakord. Ai e tha jashtëzakonisht bukur, tha ai zgjidhen e bën. Ti the çfarë? Ka Partizani këtë sulmues? Jo, nuk e ka them. Ta marrë Partizani dhe ti vën konkurrencë po, me konkurrenca i rrit lojtarët. Konkurrenca i rrit lojtarët edhe është e mirë në ekip. Nuk e frik nga konkurrenca, jo, absolutisht. Të pëlqen. Po. Kenë një pyetje për Berishën? Për Berishën për fitore, në fakt si u ndje? E pa do shkojmë pa pjesën e dytë, pa do t'ja bësh tani? Po pse mos t'ja bëj tani? Antë ke pyetje. Po më shumë mirë e bërë, dakor.
ishte një fitore që ne dhamë çdo gjë në fushë, e merituam. Edhe unë shpresoj vetëm që të na ndihmoj për të ecur sa më përpara. Okay. Mirë, do të shkojmë për një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do rikthehemi në studio. Mirë, pra janë ekipet e kryeqytetit, natyrisht Tirana dhe Partizani. Do bëjmë një koment fundit për çapan specialistët të javë, për ta mbyllur këtë, për të kaluar diku tjetër. Çapë në derbi jam ataj. Atë që ne nuk e shikojmë dot në Tiranë. Një Tiranë e konsoliduar dhe e fortë, pavarësisht mungesave që kishte. Një Dinamo që me shumë mungesa, duke referuar detarëve decisiv në repartin e mbrojtjes ku mungoshin, por edhe portieri mungonte, pra pavarësisht se portieri që u zëvendësoi bëri një performancë mirë dhe nuk ishte ai problemi i skuadrës, por këto ndikojnë psikologjikisht te skuadra. Normalisht pritshmëritë ishin akoma më të mira për Dinamo, por nuk ishin të tilla. Tirana ishte shumë e fortë për ta përmbledhur dhe për të fituar ndeshjen dhe për vazhdimsinë, pra tregoi dhe një garanci për vazhdimsinë. Nëse Tirana fiton dhe ndeshjen me Kuksin, pra i vë një marsh skuadrës saj, por i shkëputet dhe kampionatit. Pra i tregon që një forcë reale këtij kampionati, pra se në të kundër, nëse humbet me Kuksin në javën e ardhshme, që është java e ardhshme dhe java e fundit e fazës parë, atëherë balancat vinë ekuilibrohen, sepse Kuksi shkon me 17 pikë dhe Tirana është me 20 pikë. Pra bëhet fjalë vetëm për një ndeshje për 3 pikë. Por garancitë që jep fusha e lojës tregon që Tirana është shumë e konsoliduar sepse në të gjitha repartet ka lojtar me shumë eksperiencë, ka lojtar të kombëtares, ka lojtar ka një organik shumë të plot në cilësi dhe në cilësi. E kuptoj. Domethënë hap drejt titullit një sinjal, është sinjal force, është sinjal shkëputje, sinjal që në momentet që garanci për të vazhduar më lart. Që të bëjmë dhe përbledhjen me zhupën të Partizanit që pa, domethënë ndryshimin midis ndeshjeve të tjera, të kalojmë edhe në takimet e tjera. Skuadra tregua pragmatisht, u fut në garë me fitoren e sotme. Mendoj që do jepet një hapësirë kohe për prej dy javësh për të rregulluar pjesën fizike edhe ose ato pjesët që mund të ketë skuadra brenda në lidhje me mënyrën e ekzekutimit lojës. Për ndonjë ndryshim skeme ku diun Daja në një gjë. Daja u tregua jashtëzakonisht i drejtë për drejtë, tha sot nuk lozëm vetëm për pjesën e skemës, lozëm për të marrë rezultatin, edhe lojtarët e kishin kuptuar drejt këtë gjë dhe mbi të gjitha ishte performancë, ishte më shumë një lojë dy luftimesh, një lojë që dhan shpirtin në fush. Unë thashë, mori reparti i mbrojtjes dhe i portës. Pjesa tjetër pasaj është për dëshiruar. Mendoj që ndeshjet e tjera do shumë kujdes, sepse edhe dëmtimet që ka pas Partizani dhe pjesa e lojtarëve të cilët kanë qenë jashtë nga gjendja fizike nuk e kanë ndihmuar në këto momente, po mos harojmë edhe gjë tjetër që edhe tereni i fushës sot në Kamës nuk ishte në avantazh të skuadrave të cilët prodhojnë lojë. Megjithatë, edhe Kastrioti unë them që ishte skuadër jashtëzakonisht e mirë, skuadër e cila krijoi jashtëzakonisht raste dhe mbi të gjitha kishte edhe një sulm efikas, vertikalizimi ishte skuadër shumë e mirë. Mirë, tani do të kalojmë në ndeshjen e radhës. Është pikërisht Laç me Teutën, do shkojmë një herë të shikojmë kronikën, më pas do rikthehemi në studio për ta komentuar. Mirë, kjo ishte ndeshja midis Laçit dhe Teutës, një takim i fituar nga Laçi me rezultatin 2-0, natyrisht. Do të thoya diçka për Dinamon, për sa i përket. Po diskutojmë për Laçin tani. Po në dakord me po. Tani 30 sekonda, se normalisht ishte ndeshje derbi. Nuk ndal shpirti nga Dinamo. Jo, mos e kam, unë shikoj nga ana profesionale. Tiranë, Dinamo, Partizan, unë shikoj jam është trinomi që duhet bërë kjo pjesë sepse është avangarda e futbollit shqiptar. Mendoj që ndeshjen e kupës ishte ndryshe me tjetër performancë kurse ndeshjen e kampionatit ndryshe. U ballafaquan forca kryesore, do më thënë, ajo që pretendon Dinamo që të jetë në pozicionin atje ku duhet, por mendoj që eksperienca i mungoj, dhe mi gjitha pjesa e repartit mbrojtjes, mendoj që qalon shumë, sidomos në dublim një dhe në markim 2, mos kishe qenë portieri Baka i cilë e lezon shumë mirë ndeshje në shnga portierët cilë e los shumë mirë me këmë topin, mendoj që Dinamo do kishe pas edhe më thedhe rezultatin. Që që Dinamo si telë si detyr që nëse i ka objektiva të dyja të qarta, qoftë Evropën ose qoftë edhe Kupën, duhet të jetë shumë e kujdesshme ke performancën e skuadrës. Okej, ngjelemi këtu te Laçi Teuta, Amataj.
Laçi ka rifituar shqetësinë. Pra ne e njohim trajnerin Josa, ka dhënë një harmoni brenda skuadrës, duket një skuadër më e lidhur, një skuadër më e qetë në aspektin se si e kërkon rezultatin, por duke mos hequr dorë nga agresiviteti. Pra është një skuadër agresive që ka karakterizuar gjithmonë këtë skuadër dhe mbas kësaj ajo i bashkangjitet cilësitë e lojtarëve që ka brenda fushës lojës, vitet që kanë lojtarët që luajnë bashk, por dhe kualiteti që ka brenda saj, siç është Mazreka dhe lojtarë tjerë në këtë skuadër që e çojnë skuadrën drejt rezultateve pozitive. Dhe goli realizohet nga një goditje standarde e mjeshtrorore e Mazrekait dhe skuadra psikologjikisht çlirohet dhe merr rrjedhën e lojës. Kjo e sjell Laçin në ato parametra që ka qenë gjithë këto vite dhe normalisht e bën një skuadër shumë dinjitoze për vazhdimsinë e kampionatit në vazhdim. Pra bësh një skuadër shumë agresive për vazhdim. Çfarë mendimi ke për Deliun Lushkën atje si lojtar mes fush? Aliu. Tash këta janë lojtarë të një ekipi që gjithmonë ose e ka nisë mirë kampionatin, po me kalimin e kohës këto ekipe konsolidohen edhe për shkak lëvizjeve të shpeshta të lojtarëve. Edhe të shikosh ekipe si Laçi do jenë gjithë kohën pretendent për të hyrë te zona e UEFA-s. Ngrihen gradualisht, fitojnë besim, rrisin dhe kanë cilësi, kanë dhe kualitet, po koha e punës para sezonit sportiv, mbase nuk e qenë mjaftueshme. Dhe dy kualifikime europiane, sigurisht, do staf djerë, ishte dhe afër titullit kampion vjetë. Ishte dhe afër titullit kampion, ishte dhe në kualifikimet, po kjo në procesin stërvitor të Beharit që të vish në të kampionat, kjo le mungesa, se të bëshkohën pushim, nuk rikuperohesh, ti je gati për fillim të sezonit tjetër, të bësh fazën përgatitore, dhe këto ekipe e marrin veten gradualisht. Ja ta pyesim gradualisht dhe Regi Lushkin, i cili është në shoqërinë tonë sot në Ora Sport. Regi, përshëndetje. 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 Urime për fitoren, dhe të komplimentoj jo për vetëm cilësin që jep në mesin e fushës, por dhe për ato ndeshjet europiane shumë bukra që keni produar me Laçin, që arritët do më thënë u kualifikuat dy ture, që më ndët Rumani në i farë mënyre. Po, shumë falim dhe në ratë parë. Kështë e vërtet, ne kemi një ekip që ka kualitet e brënda, edhe këtë e kemi të shmuar edhe vjetë në kampionat, që kemë luftuar dhe në javën e fundit për të fituar titullin kampion. Por gjithashtu edhe këtë histori ka qenë mirë, ne e patëm edhe në Europë dhe besoj se kemi treguar veten shumë mirë dhe kemi bërë një kupat e Europës, kemi bërë shumë dinjitoze dhe besoj se kemi edhe maksimumin edhe ne kemi merituar atë ku kemi qenë. Okej, po pse u rrëzuat në fillim të kampionatit? Tani themi drejtën, patë ndryshimin, iku trajneri Duro, i rëdhë një trajner tjetër, a i patë idejët e ti, filozofinë e ti të lojës, plus edhe largime ka pas nga ekipi. Nuk ishte e njëjtë filozofia e ti, së bashku me filozofinë e grupit, që ndryshoj me Malazezi? Normalisht që të gjdo trajner ka idejët e veta, edhe besi se nuk e ka një mjaftushëm ekipin tonë, edhe plus po që pëthoj që ka pas edhe shumë afrimet tjera, lojtarë të huaj që su ambientuan shumë mirë direkt me ekipin, edhe besu se këto gjëra në kanë bajtu pak më brapa dhe temi këto ndeshte parat nga venatit. Qa mendimi ke për takim në sotë me Teutën? E kishëm përgatitur shumë mirë ndeshëm me Teutën, edhe kemi vlerësuar në maksimum, sepse është ekip shumë i fort, dhije që janë kampionët fushi edhe e përgatitëm në mënyrën e duhur, trajnerin a tha që do të me dhe maksimumin edhe të luajmë lirshëm, edhe çdo gjë të vi drejt asaj që ne dëshironim, edhe e morëm tre pikët. Eduard Zhupa, specialist futbolit, do të bëj një pyetje, Regi? Unë dojë të bëj një pyetje teknike më shumë. Si merë vesh trajneri i huaj me juve në lidhjen përsa i përket analizës ndeshjes, dhe a ishte i sakt përkësimi që bëjnë në përmjet dhe ka shumë probleme përsa i përket metodikës përkësimit gjua? Gjua. Besoj se ishte problem kjo pjesë, sepse edhe për këtyës ka pas plus edhe shumë lojtarë që kemi pasur aty në ekip e këtonin gjuhën e trajnerit tonë edhe përkësimi e që i mirë, por si që thash edhe më parë që nuk e di ndoshta edhe
nuk është për shtatën. O, Regi, për tani, Mourinho thoshte për Ranierin, në Londër ka mësuar good morning edhe goodbye. Edhe arritit merte Premier Ligën me dhelbrat me Leicesterin. Zhupa më thot gjua është problem, tani jo, masjaron që. E pyeta për pjesën me që tha, kam pjesë... Që të trajnjër dhe huaj, punën gjuhë dhe huaj. E pyeta nga pikpame filozofike. Ka gjuhë futboli, ka? Trajnjeri që erdi kishe filozofi tjetër. Atëre duroj trajnjer me status shumë të mirë, i cili pati rezultate dhe në kupat e Evropës, vjen i trajnjeri huaj. Unë mendoj që trajnjeri huaj në Shqipëri ka problem pjesën e performancës shprehjes mendimit ti. Është problem kjo pjesë. Mendoj. Tani Laçi bëri një hap shumë të mirë, mori trajner prap fitus, dhe ajo që është më kryesorja Laçi është përsëritur kjo. Se kam edhe Regin e kemi direkt shkurta, ata që kemi Regin. Duke ndihmuar në këtë pjesë, më shumë se kam lexuar nga jashtë. Pra, gjithmonë trajnerët ose ndryshimet sjellin diçka ndryshe. Normalisht trajneri duhet të ketë informacion për klubin që po merr, karakteristikat që ka ky klub, ambientin ku po shkon, pra çfarë strategji e ka ndjekur ky klub, çfarë grind, çfarë është të vërtet ky klub. Nëse do ta njihte Laçin vërtet, besoj që ka ndryshuar shumë në atë që kërkonte fusha lojës, pra një futboll më të hapur, një futboll më ndërtim nga poshtë, pra një futboll që nuk i përshtatet shumë atij Laçi që ne kemi parë në gjithë këto vite. Pra çdo klub ka sepse kam kemi djalin e kemi në linjë Regi. Me gjatë këto janë mendimet, cili është objektivi Laçit këtë vit? Dhe bëja pyetjen për Jonsën. Po, edhe për Jonsën mund t'ja bësh për shkurt. Atëherë, Mireli për dy javë bërë një ndryshim, mund të themi rrënjësor ke skuadra. Sa ndryshimi ishe? Ishte ndryshim psikologjik e skuadra, po... Kjo është rëndësishme ke ju, se ju e keni grupin brënda, performimin e keni brënda. Është e vërtet, sepse, si që thashtë edhe më parë, një më shumë kemi pas probleme psikologjik, ishim shumë blokuar dhe nuk po dilim dot në lojën tonë, sepse nuk e di, ndosha ka pas probleme tjera, në lodhe fizike, kështu, po nuk e di, por gjithësësi po... Për trajnerin Rjosa, në ka sjellë qetësi në ekip, në ka lënë besim, edhe qunat janë shpesh shumë të lirshëm, si në komunikim, edhe në fushën e lojës e kanë shfaqur që kanë kualitet edhe mund të jemi shumë herë më lartë sa që kemi qenë të javë të parë me natë. Në fakt, janë këto trajnerët e rëndë zakonisht, shkojnë futbol në sotëm, janë të rëndë, nuk flasin, apo ata trajnerët që në njerë ullën dhe me lojtarët, me ekipin pin kafe e Regit. Qa mendimi ke? Po jo, se besoj, po, a i trajnerës që thashtë më parë, ka pas idejët e tia, por nuk i shkoj ashtu si e la i priste. Nuk u përshtatëm do të me njëri tjetër, si trajneri me ne dhe ne me trajnerën. Edhe, ndo është a fillun pasaj, se nuk ishte shumë kohë, në ndeshit ishën shumë afer, edhe një pas një pata në citate negative, nuk e di pasë se qa... Mirë, në basë këtyre performansave të mira europiane, në i kontratë europiane, se Dorisës sa i përmëndë Europës i bje letra, e ka një me një. Nuk e mbanë do të pjesë. Si si? Nuk e përmëndë. E ka si letë kontratë, e këshu. Ke në i kontratë, në i ofertë, në i gjë, Regi? Êshtë akoma shpejtë. Êshtë akoma shpejtë për të folur për kontrata, për të qojë, kur të habet me... Ka pasur në interesim? Interesime, normalisht që ka pasur, edhe në vjerë patë interesime nga disa klube, por... Po në thuj në një, se duhet në një. Kush për shumë? U interesuar, kur lujte në Europë? Tani, nuk mund të flasim edhe ka që hapur, këtu, besoj që më kuptonë për këte pjesë, se shumë... Su që nuk lejo të pjesë. Okej, në regull. Po që ka pasur shumë interesime, edhe në fund pasaj nuk për shtatë... Nuk ishte e dura, le të themi. E qartë. Oferta si për mosi për klubin edhe vendosëm që të vazhdo dhe këtë vitë. Mirë, Regi, të uroj që të vazhdosh performansën e mirë që ke, një ndër lojtarët cilësort me svushës, nga ta që e bën lojnë më të bukur, lojnë e futbolit, dhe të kesh më të mirën me Laçin dhe karirën tënde, në base edhe jashtetit. Falenderoj. Falenderoj që ishet me ne. Ilir. Më thoj. Naturisht që është një pozicion i Laçit që në tabelën e klasifikimit nuk është real për vetë kontingentin që ka dhe cilësin që ka në ekip.
varet fati luan pjesën e vet. Por unë më shoj faktit që kur ekipet e kanë kapacitetin është çështje kohe kur ato do ta shprehin. Sepse shumë shpejt Laçi e gjen veten, është ekip me dinamika të mira kur e merr veten, kontingjentin e lojtarëve e ka shumë të mirë. Asgjë nga stafi drejtues nuk ka lëviz nga atmosfera që ka. Me një trajner si ekspert si Mirel Josa i situatave të tilla, Mireli për natyrë transmeton qetësi, pozitivitet, emrin e ka të madh për shkak titujve që ka mbi kurriz, ka staturën e duhur për drejtuar një ekip të tillë. Muça, është Laçi në shuazën e skuadrave që pretendojnë lart? Lart. Që Laçi do rikthehet. E kupton ç'është fjala lart? Sigurisht, në Europë. Në Europë pas edhe më lart, se në Europën ka 7 vite që e ka për le të themi nuk është lajm. Okej, okay, jo vetëm Laçi, por edhe skuadra e Durrësit janë skuadra që meritojnë respekt, domethënë, jo vetëm për atë çka po bëjnë tani, por edhe atë që kanë bërë vitet e kaluara, domethënë e kanë rritur shumë, i kanë rritur shumë objektivat e tyre, kështu që jo vetëm që meritojnë respekt, po do jenë faktor në këtë kampionat. Amataj, për ta përmbledhur gjithë historinë e Laçit, ndeshën me Teutën. Kthim në identitet të skuadrës, pra ndryshimi i identitetit gjithmonë është shumë i vështirë. Laçi u rikthye në identitet në karakteristikat që e kanë shquar në gjithë të periudhë. Pra grind, agresivitet, ekuilibër, forcë dhe kjo është ajo që kërkohet sa skuadër. Bashkangjit kualitetin, vinë dhe rezultatet. Pra duke bashkëngjitur theksoj edhe herë trajnerin, sepse është shumë e rëndësishme të kthimi i qetësisë brenda grupit, kërkesa e rezultatit në mënyrë më të lirshme jo të sforcuar, që sjell çrregullime pastaj në aspektin ekuilibrit të skuadrës. Kjo është ajo që i duhet skuadrës, edhe besoj që janë rrugë do të marrë. Mirë, ne do të ndjekim tani kronikën e ndeshjes midis Skënderbeut dhe Kukësit, e cila ka përfunduar. Do të bësh pyetjet e Berisha, e di. Patjetër. Çka ka përfunduar? Klasë derisa ta transmetosh. Shkojmë. Mirë, jemi sërish në studio. Ka bie qeshur prapë, ku diun në Europë, po Jul. Sa i përmend Europën direkt ka buzqeshje. Po pse? Po sepse edhe Skënderbeu ka qenë dhe Kukësi janë dy skuadra që kanë bërë shumë mirë në Europë. Por edhe Elvi është që kemi këtu studio ka qenë lojtar, ish lojtar në Europë. Pra kjo i bi letra tani direkt mbahet me mirë. Elvi pyetja për ty është tani. Për ndeshjen. Okej, unë e thash edhe përpara që ishte një fitore e madhe për ne, është shumë u liruam psikologjikisht. Edhe e kishim përgatitur mirë ndeshjen. Ishim të gjithë në 100%. Edhe duke dhënë 100% që morëm dhe rezultatin. Ka trusni atje edhe te Skënderbeu, sepse ju Europën nuk e di. Po vetvetiu në çdo ekip ka trusni. Edhe ne kemi trusni sepse në fund fundit jemi lojtar shumica, edhe un jemi lojtar të rinj dhe duam të shfaqim veten edhe të ikim diku, bëjmë një hap tjetër. Normalisht kemi trusni. Po ti e bëre gol me Partizanin, tani çdo javë do gol. Po. E bëri gol me Partizanin, e mbajmë? E mbajmë, patjetër. Korça bëri ishte një gabim i mbrojtjes, po përfitoi direkt. Përfitoi, kjo është më mirë. Ç'a synimesh ke? Sa gola do të bësh kampionat? Apo si ke kështu më? Po jo, kam një synim timin. Sa e ke? Po shpresoj të 10 gola. 10 gola. Po asist jepti, bën ndonjëherë kamarierin? Po ja e bëra këtë ndeshje. Jo, zakonisht e... Po normal, normal. E bëra këtë ndeshje, shpresoj ta bëj prapë. Ndeshje të tjera. Fakt është shumë e vështirë zhopa e balanca midis golshënuesit edhe atij që do të bëj gjithmonë të shërbej dhe për tjerët. Është një shprehje e vjetër që ti për shembull unë më mend mos më thuaj se ty të kam parë vet. Ti se jep ja topin bot. Egoist. Ti doje një top vetëm. Është hapsi. Si si egoizmi, është hapsi. Su mos i po majti topin jep firmare skuadrës. E di stadiumin e ngrije në këmbë, po topin ti doje një top vetëm. Është egoizmi. Tani këtë e kërkon te lojtarët? Egoizmi kërkohet te sulmuesët. Jo. Kërkohet. Po, sulmuesi, sulmuesi flasim. Po s'ka sulmuesi egoizëm nuk. Po, ke mbrojtja po e majti mbrojtje mori topin u po gol, bëhet mbrapa gol. Si shikon Skënderbeun e Berishës? Shikoj, unë shikoj që Skënderbeu sot ka bërë një performancë shumë të mirë. Ne kemi thënë fjalët më të mira për Kukësin gjithë këto javë këtu, edhe në lidhje me trajnerin, i cili u përshtat nga trajnerët e huaj që u përshtat shumë shpejt me skuadrën, por mendoj që ai ishte objektiv dhe në konferencën e shtypit që dha për skuadrën.
Tregoj që Skënderbeu lozi shumë mirë, pati performancë të mirë, pati vertikalizim të mirë, dhe mbi të gjitha ajo që është që duhen nga njerë pjesët individualit sulmusave të cilët kanë cilësi, duhen shfrytzuar. Dhe kjo është aftësia trajnerit, mënyrën se si ndërton lojen. Elbi, atë që pash vjetë, unë e prisja Skënderbeu më me startë si vjetë, sa e pash vjetë, vajti, mori pikët, ishte kampioni fazës 2, tashmi kishte edhe ekipi dhe kohën për përgatitje, për gjitha, fakt personalisht e prisja më lartë. Patëm një ngërsh psikologjik shumë, si do mos e ndeshin e parë, nuk në shkoj si që duhet me Tiranën, dolem dhe me të kuqë, u prishën pak balansët. Ndeshin e dytë me Partizani reaguam, edhe ndeshit e tjera kemi reaguar. Me thënë drejten të marrë 10 sulmusa të vesh në atë pozicion, as kur s'do besonte, nuk do i shkonte deri në fund ati topi. Oke. Ishte meri dhe nuk hati ati që e realizohet. Qa, Ilda, me që e bëm gjiron plotë. Oke, ju pak më parë përmendët dhe faktin që Skënderbeu pati një nisje të avashtë. Unë zakonisht mendoj që dielli duket që në mëngjes, por kjo nuk do të thotë asgjë. Ndoshta me kalimin e ditëve është ende herët, me kalimin e ndeshjeve do ta marr veten. Si Skënderbeu, gjithashtu dhe skuadrat e tjera tani në klasifikim janë pak më të ulta. E rëndësishme është shumë për ne që të shohim futboll të bukur dhe të kemi gjithmonë më shumë performanca edhe më të mira. Nuk e di, unë s'kam jetuar në Korçë. Tirana janë katër stinët. Ku jesë ndryshe, në drekë ndryshe, mazitë ndryshe, në drekë ndryshe. Nuk e di në Korçë si është, a duke djeli. Në valti vetëm besoj e dimrit është me bukra në Korçë. E si? Ke Vivaldi, stina e dimrit. Mirë, kjo ishte për Skënderbeun. Mund të arri kjo ekip të shkoj më lartë, sepse dim që ka problemet psikologjike, që nga të smojnë, është pezullimi, dënimi europian që ka pasur klubi Alliu? Skënderbeu në objektiva është i limituar. është i limituar në objektiva. I limituar? Limituar. Sa do thotë kjo, se kuptoj? I limituar sa do ti të pretendosh që unë do dalë kampion kur së t'hynë pundëm, e thënë e bën efektin e vetë në anën psikologjike që po luftojmë. Një betejt humbur. Është më mirë motivimi i brezave të rritë lojtarve, si Berisha në fjalë, të promovosh lojtarë të rinjë që këta të marrin startin dhe të shkojnë në nivele më të larta, se sa të kryosh ëndra në ajër. Jepë dhe i koment për Kuksin. Është munges totale stabiliteti. Këtë problem e ka edhe Kuksi dhe Dinamo. Nuk është serioze që një ndeshje të hash 6 gola dhe të thua është rëtësi, të fitosh 2 ndeshje, pasaj të hash 4 gola. Kjo është problem shumë i matë, në fakt është handicap. Edhe Kuksi vjen nga i fitore me i skuadrë shumë të rëndësishme, një skuadrë pretendente nuk i lejohet më pak se barazim Korçë, në qa dolloj rëthane. Kur bëhet fjallë për pretendime serioze, për titull, për zonën UEFA, ti duhet kesh një gradualitet, kur të ta marrin një pik, duhet jetë shumë e vështirë të të marrin një pik kur e ekip pretendent. Jo të lesh 3 pik si kur si ke pas në logari. Këtë regon. Mirë, tani do shkojmë për një hapësir të shkur të publicitar. Prap. Edhe një herë, do shkojmë më pas dori këtemi në studio. Shkojmë, reklama. Jemi në studio, jemi sërish në pjesë në fundit të emisionit tashmë, do të diskutojmë edhe për një ndeshje tjetër interesante, nesër do të luhet edhe takimi midis... Egnatjas dhe Vlaznis. Më leta përse, i ke këto, do më thënë. Ja, më zërë po presë. Qa, do kërniken prap? E, miraj, e shikojmë dhe diskutojmë prap, okej. Mirë, kjo ishte kronika e radhës përsa i përket takimit që do të luhet nesër, se ma preve, kisha mendima e matë, ketë në i pytje? Ja, doja të pysja në fakt direkt se cili mendon si do i varjoj kjo ndeshje ditën e nesërme. Amata. Amata në ke? Po, njërë më të amata... Prezentimet e... Direkt. Ja, ku, okej, nga i të shkurëtër, okej. Prezentimet e para në superiore, Egnatja, besoj që ka bërë, është rikëtyre me projekt, pra kjo është shumë rëndësishme dhe projekti gjithmonë një rezultat, pavarësisht fillimit jo të mirë dhe pastaj e curisë pozitive dhe në këtë periudhë. Duhet vazhdimësi dhe kjo është ajo që superiore të kryon të jep garanci. Kurse për Vlaznin është një ndeshje që shumë e vështirë në aspektin teknik, sepse luan kundrejt një kundështari që ka një agresivitet shumë të fortë, brënda fushës ti, dhe kjo
duke bashkangjitur ecurinë e Vllaznisë në këtë periudhë, një ndryshime të shumë të mëdha të skuadrës së Vllaznisë në këtë edicion, që japin efekteve oscilacione gjatë periudhës së parë të kampionatit. Stabilizimi mund të vijë, stabilizimi nuk mund të vijë. Okay. Kjo është për tu parë, pra gjithçka varet dhe kjo ndeshje është ndeshje shumë e rëndësishme për vazhdimsinë. Zoti Aliu? Vllaznia. Vllaznia është në brenda konturave të emrit vet. Vllaznia është e bukur, por është e pasigurt që t'japësh një mendim të saktë për rezultat. Okay. Kurse duke njohur mirë trajnerin e Rogozhinës, të Egnatias, mendoj që do t'ja bëj jetën shumë të vështirë Vllaznisë atje, për shkak të se ai është një trajner metodik, punëtor, i kërkon gjërat me insistim, edhe temperamentin e vetë përcjell në skuadër shumë mirë. Okej, okay, mirë, jemi këtu, tashmë do të shkojmë edhe, shikojmë edhe listën kuqezi, kemi listën e kombëtarës, sepse vinë ndeshjet e kombëtarës, do luajmë në Wembley, do të luajmë në datën 12, por nga ana tjetër do të luajmë edhe me Andorën, datën 15, në Air Albania. Shikojmë gjithë listën e trajnerit Reja, vazhdojmë me portierët Dorisa? Po, kemi portierët e Trit Berisha, Thomas Trakosha dhe Gentian Selmani. Mirë, ja se jemi bashkarisht të gjithë me rrasë, shkojmë pak në repartin defensiv, jemi këtu me Elsaid Ysajn, Marash Kumullën, Emir Lenjanin, Hoxhallarin, kapitan e Tiranës, Doka Dermaku Trashi, Lorenz Trashi, Ardian Ismaili, Enea Mihaj dhe Frederik Veseli në repartin defensiv. Kalojmë mesin e fushës, ku do t'jenë Qavzim Laçi, Kejdi Bare, Nedim Bajrami, Klaus Jasula, Odise Roshi, Ylber Ramadani dhe Endri Çekiçi nga futbolli turk. Ndërkohë sulm, Bekim Balaj, Armando Broja, Sokol Cikaleshi, Myrto Uzuni, por shtohet në këto momente edhe lojtari Legjës së Varshavës, Ernest Muçi, i cili planifikohet luaj me U21 me Bushin, por tashmë do të jetë me ekipin kombëtar, do të shtohet këtu Muçi, yll tifozët Bardeblu e kanë dashur shumë, vjen ekipi kombëtar Muça. E duan akoma. E duan akoma, megjithëse luan me Legjën, ka shënuar gola interesant talent e thret Edi Reja për ndeshjen me Anglinë dhe Andorën. Çfarë mendimi ke? Dhe besoj se është një lajm shumë i mirë për Muçin. Shpresoj që ai të ketë hapësirë këtë ndeshje, në mos të atë me Andorën dhe ai është i lindur për ndeshjet të mëdha. Kështu që dita shpreh veten shumë mirë. Për ndeshjet të mëdha. Po. Do të thotë se ka një se si e godet topin me një lloj, si ke parë? Ai kur futet në fushën e lojës, më thënë drejtën, i mbulon veshët, edhe është ai dhe fusha. Si ishte? Mbulon veshët, po ta shohësh edhe festimet që bën, dhe në tapa ke veshët, dhe në gishtë, në formën e tapave, po. Të më thënë që përshëndrimi ati dhe tani, vetëm tek fusha. Po. Jam të akord me Muçin, por Muçi ka një karakteristikë. Unë kam trenuar rreth 3 vjetë Muçin, kur ka qenë moshë, nga 12 dhe në 15. Thonë një shprej që talentin ta e pëzotik, kurse formën, lojtari e merë dhe mund t'i iki. Kështu që ai ka talent ke kjo pjesë. Do më thënë ati e ka dhe në zoti, apo? Ate e ka dhe në zoti, atë loj goditje. Qa ka talenti ka, për shumë? Ai ka talentin, në hapsir ko e gjenë brojtësin, jërë zakonisht, do më thënë, ka një cicit si që ka pasi u disheu dikur, që triblon shumë mirë brojtësin, e dyta pasin e njep shumë shumë mirë, dhe mbi gjitha goditjet standarde, si do mos nga krau majtë, ai i gjen një performancë këndit topit e godet mund qëndër dhe mund të aqojnë bi barikat dhe mund të aqnoj gol. Kështu që ai duhet rritet nga ana fizike, do të marrë agresivitetin e lojës, marrë më shumë për sa i përket intensitetit dhe volumit të lojës dhe mendoj për të ardhmen, Broja dhe Muçi do janë dy lojtarë kryesor, cilët do t'i japin efikasitet ekipit kombëtar, sepse Muçi ka dhe gjë shumë të mirë, që në lojën që është mund të themi në zonën, siç quhet zona numrit 14 që ka luajtur Pirlo dhe Zidani, ai e lodh jashtëzakonisht mirë atë lojë për të dhënë pasin e fundit. Kështu që vitet e ardhshme, prandaj ka bërë edhe zgjedhjen që ka shkuar ke një skuadër me nivel të mirë. Kuptoj, po lista e kombëtarës, ndeshja e rëndësishme, të lutem e rind edhe një herë tjetër listën këtu. Ja, jemi në final, kemi Berishën, Srakoshën, Selmanin, e thamë dhe mungon Gjimshiti Amataj, mungese madhe, futbolli anglez, loja e fort në ajer, një lojtari Atalanta Champions League, Berat Gjimshiti na mungon, si e shikon, mundet Kumbulla
Dhe, ku di unë, Dermaku mund tjetë në atë rol, ose Veseli me Ismailin? Të gjithë detajet e tjerë janë të rëndësishëm dhe do japin kontribut shumë të mirë për kombëtarin, sepse disa janë të rinj, disa kanë performanca shumë të mirë në për skuadrat e tyre, por Gjipshiti ka qenë një lider i repartit të mbrojtjes në këtë periudhë të kombëtarit. Dhe mungesa e tij është shumë në ndeshjen decisive tonë. Nuk e ka shtyrë shumë, sepse mund të kërkon të lojtare me United, por u vra me ekipin kombëtar, nuk ishte gati, në ti muaj jashtë ndeshjeve të mëdha me Atalantën, dhe besoj Muça, ka rënë në ujdi duke. Pasë pasur dhe eksperiencë, me siguri që ati është ndaluar nga stafi teknik, pasë asaj ndeshje me Manchester United, ajo është i ekspozuar shumë ndaj ndëptime, për shkak të mungesës gjatë që ka pasur. Për këtë arsye është e kërkuar dhe pushimi. Po, Alliu, ti me kombëtarën ku ke luajtur, çfarë pozicioni? Djathtas, vetëm i djathtë. Mbrojt skrau? Mbrojt skrau, po aktivizimi me ekipin kombëtar është modest. Dakord, dakord. Nuk është se... Qofë dhe disa ndeshje? Jo, qofë dhe disa ndeshje? Sigurisht. Emocioni është i madhë, apo jo? Në linë djathtë, sigurisht që emocioni është i madhë. Në për dy përballjet e fundit, Gjemshiti është shumë i rëndësishëm për ne. Po, për shka këto objektivave tona që me shumë gjasë nuk janë të realizushme, nuk është e këshillueshme që një lojtar të marrë rrisje të dëmtohet për një periudhë gjatë karrierës. E kuptoj. Është e domosdoshme të pushoj. Nuk luan Gjimshiti me Anglinë në Wembley. Si do ishte? Si mendon ti? Në fakt e para shëndeti mbi gjitha, po. Shëndeti me të gjitha. Po po dhe shëndeti ç'a duhet edhe performancë? Performanca duhet. Po Juli? Pak buzësh. Se po thatë Europa bie letra, e diti? Edhe buzësh ja vjen. Si? Edhe buzësh ja vjen. Zhuba. Jo, unë mendoj sistemi që do zhiti trajneri, mendoj që nuk do iki nga sistemi klasik me tre mbrojtësa, nuk do e prishi vendosjen e skuadrës, por mos harrojmë gjë që Anglia ka një sun që është jashtëzakonisht, qoftë luftën në ajër me krosimet nga krahët, por qoftë edhe në pjesën e shpejtësisë vertikalizim. Kështu që mendoj që nuk do e krijojë shumë zona, do mundohet që të dublojë dhe të markojë mbrojtësat tanë, mendoj që kanë eksperiencën e durë për sa i përket, domethënë performancave të fundit. Shpresoj që të jenë lojtarë të cilët kanë për këtë moment caktuar, për këto 2 javë ose 3 javë, që të kenë maksimumin e minutave që kanë nëpër klubet. Ajo do të jetë, mendoj, do të jetë një gjë shumë pozitive. Pastaj pjesa e performimit grupit brenda është diçka që do edhe 3-4 ditë për parë se si do shkojë skuadra. Ilda, ekipi kombëtar, kur luan, jemi në Tiranë, në kampionatin shqiptar, por me kombëtarën, ke rraje zemre, ke emocion? Patjetër. Unë nuk e bëj dot analizën e informacionit si profesorja apo kush tjetër këtu që është ekspert, po kam shumë besim këtë ndjem të kombëtarës, patjetër që do na dhurojnë loj shumë të bukur. Sidoqë që të shkojë ndeshja, unë jam e bindur që do të jetë një paraqitje dinjitoze. Jam shumë e lumtur dhe më bëhet vërtet shumë qejf që do të jetë Muçi pjesë skuadrës. Unë para 2 vitesh te Tirana e kam rastisur në këtë studio, ishte mbas një ndeshje derbi mbas Tirana me Partizanin ku ka qenë një lojë të çmendur në fakt 7 ose 8 gola. Po ka qenë i ftuar këtu në studio. Më ka dhuruar dhe një shall të Tiranës. Si. Kujtime. Edhe e kam akoma, edhe vërtet më bëhet vërtet shumë qejf. Një djalë i vogël. Po bën mirë në Poloni atje, po bën do jetë. Në Wembley vështirë ta shikojnë në Wembley Alliu. Muçin. Nuk i dihet kur. Në Wembley është vështirë tani shumë se është cikalleshi. Duke pas parasysh. Është Uzuni, është Broja. Shpresoj që përparësia do jetë Broja edhe për shkak të lutjes në Wembley. Përparësi do ketë futbollisti që luan kampionat anglez. Teorikisht. Pra, përparësi i bëri dy gola, por nuk e futi reja. Ndeshin më të madhe. Edhe varësitë e curisë. Që Shqipëria donte. Ndeshin më të madhe me Poloni nuk e futi. Gjithë Shqipëria thoshte i madh e i vogël, luj, Broja, sepse na i solli golat, na i solli në Tabakan, 6 pikë, në dy ndeshje nuk e futi. Në Angli, trajneri e futi dy gola, një javë mbrapa. Është e vërtet kjo që thonë ju, por në fund fare janë trajnerët ata që vendosin për aktivizimin e lojtarëve dhe në ndeshjet e para rezultoi pozitiv ai aktivizim i pakët, dhe doli rezultativ. Në ndeshjen e fundit keni problem madh me trajnerët. Jo, nuk është problem i madh. Jo, është një problem i madh. Kur një stadium i tërë, e kërkon një lojtar, nuk dikojnë fare. Nëse ne bëjmë një analizë nga këtu, nga jashtë kësaj situate, trajneri me stafin e tij bën një analizë të brendshme lojtarit dhe formës dhe ku i merret atit maksimumi. Pra
Po dhe në këtë gjë ju nuk duhet dyshoni sepse po jo stafi do të dyshoni sepse një që mund ta prezantojë shumë kolekte. Nuk është i çmendur. Edhe njerëz të tjerë shikojnë futbollin. Ndonjëherë varet si e shikon dhe trajneri, ndonjëherë gabon. Pra këtu duhet gjë ndonjëherë. Këtu se s'është njëri trajneri gabon. Po pra dakor. Kryeministri për armët kimike dëgjoi popullin. Por e rëndësishme është vendim i madh për armët kimike. Kryeministri i vendit e dëgjoi popullin dhe nuk e ashtu. Ju nuk e dëgjoni njerëz tifozët. Dëgjoni. Trajneri duhet parashikojë ndeshjen. Mbrapa ndeshjes të gjithë flasin. Sulçe mund të ketë pas. Sepse çdo gjë e parë. Mund të ketë pas një tjetër ide siç me Hungarinë. Ka menduar ta marrin pjesën e dhe ta fusë një forcë më shumë për të fituar ndeshjen. Që lloj që ndeshje nuk do jesh me mua, me trajnerin do jesh. Jo, unë kam qartë. Ai mendoi që këtë ndeshje do jetë gati për të lozur nga minuta parë. Sepse ne në objektivat ton kishim edhe barazimin. Po. Brenda rezultatit që na duhesh dhe të konsumosh lojtarin tënd më të rëndësishëm, ndoshta ky është një perceptim. Që në minutat e para, ndërkohë që ti mund të kesh shanse për ta fituar ndeshjen ose do duhet të barazosh ndeshjen ose ta fitosh ndeshjen. Po pra, ja, po ja ku janë alternativat. Kjo të nxjerr komplet nga korniza që ne po flasim. Erin, të lutem edhe një herë listën. Do të kesh njëri brendshëm. Edhe një herë listën e kombëtares, ja ku jemi, sepse kemi dhe në mesfush tashmë. Jemi këtu me Ramadanin, Çekiçin, Roshin, Gjasulën, Laçin, Baren dhe Bajramin, të gjitha këto, jas këto janë alternativat, sepse do përballemi me tre luanët. Ne nuk kemi pitbullin shqiptar, nuk kemi Abrashin. Shkojmë pa pitbull atje. Është vërtet që ne këtu na duhen më shumë muskuj dhe më shumë statur. Mes fusha. Mes fusha. Pra, kjo është parë edhe në vazhdimsinë e skuadrës tonë dhe për të pretenduar më lart na duhen akoma tepër lojtar për mendimin tim, me statur dhe me metra më shumë për të bërë fushën e lojës, pra ne karakterizohemi nga një skuadër fizike. Pra e vrullshme, siç na karakterizon dhe vendi ku jemi, Ballkani, pra jemi të vrullshëm dhe ne na duhen më shumë këto cilësi për të shkuar përpara se sa më shumë cilëtet dhe cilësi lojtari teknik për shembull. Pra kjo ndihmon skuadrën. Sepse kemi një lojë stabilizuar tashmë, kemi një sistem loje të organizuar dhe kjo Gendi me Anglinë futbollin britanik e kemi pak vështirë. Janë fort shumë në ajër. Rrath pas, presojmë që Anglia të jetë ditë në sajtë keqe, që ne të kemi mundësi të përfitojmë. Po, ju përmendët pak rolin e trajnerit, po më thënë drejtën, në vërtet që ai ka luksin të zgjidhë tre lojtarë shumë të formë. Kishim Çikalleshin me dy gola, Uzuni, s'dihet se sa gola ka bërë brenda javës, në Europë, kampionat. Ka bërë dy sot. I bëri Celticut para tre ditësh. Bëri dy sot. Ke edhe Brojën, më thënë, ka edhe trajneri dhimbje kokë, nuk është ai shkollaj. Kështu që luan kundër Anglis, kështu që është e vështirë shumë, luash edhe me tre sulmues. Si e shikon këtë kombëtar Elvi? E shikoj ndryshe nga të gjitha kombëtarët e tjerë. Është një kombëtar që me lojtarë që luajnë në liga shumë të forta. Ndryshe nga kombëtarët e tjerë, ke lojtarë që luajnë në Serie A, në La Liga, në kampionate shumë të forta dhe përballen lirshëm me ekipet e tjera. Nuk e shikoj më inferior. Përballemi lirshëm, luajmë futboll, kemi mundësi për të fituar, që shkemi fituar edhe me Hungarinë edhe me ekipet tjera. Edhe vetëm shpresojmë që të marrim një rezultat sa më pozitiv. Uzurin në moshën tënde në kampionat shqiptar lund apo jo? Po. Edhe atëherë nuk e llogarisnin. I llogarisi lojtarët e kampionatit shqiptar, duhet shkosh atje jashtë, të dalësh në vitrinë që të marrin ekipin përfaqësues, mbas një viti mëson futbollin ose mbas 6 muajsh ose mbas 1 muaj. Po normalisht që është pa kjo pjesa që në momentin që ti luan jashtë ke më shumë sy, domethënë të je një stad më lart, kështu e quajnë. Po këtu ka shumë lojtarë të mirë në kampionatin shqiptar që janë të aftë të luajnë në kombëtare. Për ty është molle ndaluar kombëtarja? Si? Molle ndaluar, domethënë është një shprehje e Migjenit. Se domethënë nuk e kap dot. Jo, absolutisht. Duke fol për Elvin, sepse unë kam pasur sportist dhe duhet të flas për karakteristikat që ky lojtar ka. Pra ky ka cilësitë për të shkuar shumë lart. Pra, jo rastësisht ky lojtar ka shkuar deri në Spanjë, pra të jetë pjesë e një skuadre në kampionatin spanjoll, që është një kampionat që për të bërë pjesë e këtij kampionati ti duhet të kesh disa parametra dhe Elvi i zotron këto parametra. Por futboll, parametrat e shpejtësisë, teknikës, të staturës që ai ka, që e japin shpresë çdo lloj klubi që t'i japi besimin lojtarit për të bërë një lojtar pjesë e skuadrës së tij. Por futbolli nuk mbaron këtu.
futbolli dhe Elvi tashmë e kupton nga eksperienca që kam marrë në gjithë të vite, që futbolli nuk është thjesht parametra, nuk është thjesht cilësi, pra duhet dish si të sillesh dhe fushëlohesh dhe për të arritur këto gjëra dhe për të çuar në maksimum, të duhet shumë punë dhe sakrificë. Pra duhet eksperiencë që vjen me vite dhe kjo mbase ne mund ta shohim në një të ardhme. Nëse ky do punoj shumë, do ketë pa diskutim një karrierë shumë të mirë në të ardhmen dhe do të jetë dhe pjesë e kombëtares në të ardhmen. Por çdo gjë varet nga vetë Elvi për ta bërë këtë gjë. Megjithatë 1 në 1 milion ka shansa Shqipëria për kualifikim të mundshëm Zhuba. Jo, unë mendoj që lojtarët kanë performancë të mirë. Po të shikoj aty ke mes fushës se ti bëre një pyetje, ishin 7 lojtarë kush mund të lozi. Po unë mendoj që shtylla kurrizore e skuadrës nuk ndryshon. Bare ka formë shumë të mirë, Gjasula ka formë shumë të mirë. Kurse pjesa Bare më pëlqen më shumë kur luk mbrapa mua. Po, shiko, kur merr topin sesa kur luk krah. Ne do t'i japim hapësirë anglisë, nuk mendoj që ne të sulmojmë në gjysmë fushës anglisë, sepse po ta marrim nga pikpamja fizike, një kundra një, ata janë shumë të përgatitur se ne, kështu që ne duhet të fitojmë nga ana taktike. Dhe këtë zgjidhje do ta bëj mendoj shkolla italiane kësaj radhe, leximi i ndeshjes nga Reja dhe Southgate, mendon që Reja mund ta luajë më mirë? Unë mendoj që si do përçohet filozofia e këtyre ditëve nëpërmjet mendjes së rrezikut ke futbollistat dhe përqendrimit dhe përgjegjësia që do kenë futbollistat. Por unë mendoj që duhet ta marrim me qetësi. Nëse ne dorëruam qetësinë, do jemi të kujdesshëm, do studiohet mirë skuadra dhe mbi të gjitha momenti që vjen Shqipëria në këtë ndeshje vjen me një performancë të mirë, vjen me një moral të mirë, se fundi a fundi ke e fundit ne nuk humbim asnjë gjë nga kjo pjesë. Ne në objektiv kemi dalë. Ja shikojmë edhe në studion paralele me kolegun Drilon Xhepollari, shikojmë të rejat më të fundit për sa i përket vendit dhe sportit në Europë dhe në botë. Përshëndetje Drilon. Përshëndetje Altin, përshëndetje Dorisa, përshëndetje të ftuarve në studio. Atëherë nisim me Newcastle. Pas ndryshimit të pronarëve, klubi Premier League ka shfaqur interes për të nënshuar merkaton e janarit me portierin e kombëtarit Tomas Trakosha. Shkruan The Sun. Mund nis negociatat në merkaton e janarit pasi portieri i kombëtarit si përfundon kontrata në qershor të 2022-shit me Lazio dhe pas qershorit ai mund të jetë lojtar i lirë dhe mund të bashkohet me çfarë do lloj ekipi pas një kosto. Por duke qenë në kuadrin të merkatos edhe Sevilla ka shfaqur interes për mbrojtësin e kombëtarës Marash Kumbla, i cili nuk po kalon një moment të mirë te Roma, nuk është zgjedhje e parë edhe pse sot është aktivizuar nga trajneri Jose Mourinho. Megjithatë, e aktivizoi sot Drilon Mourinho? Po. Edhe një herë të lutem, sepse Kumbullën e ka marrë, e ka të freskët, e ka kputur, e ka konservuar, e ka bërë gjitha me radhë gjatë sa javë, e ka lakuar në gjitha rasat, mos mpysni për Kumbullën, mpysni për Kumbullën, lojtar si Kumbulla, është Kumbulla. Në gjitha rastet është lakuar në Itali. Ka pasur shumë kritika, polemika, por edhe vlerësime në fakt për Kumbullën. Po natyrisht në gojën e Mourinho's lakohesh një lojtar i till, ndonjëherë dhe anti-reklama është reklama më e mirë. Absolutisht, është reklam, në fund të fundit, sido që tjetë performancat e ti, me gjithatë sot e ka zgjënsuar në pjesën e dytë, do shta për të futur një lojtar më tepër sulmues, por në fakt nuk ka qenë shumë i preferuar, por ishte Kumbulla i cili me një postim zgjuar në Instagram, pas asaj performancë që patë në konferencë ligë, kërkoi falje dhe Mourinho e bashkoj me grupin dhe më pas sot i dha dhe mundësi që të ishte titular në kampionatin italian. Por për të vazhduar me performancën e legionarëve, Mirza Zuni ka pasur sot një tjetër paraqitje signifikative duke realizuar 2 gola në fitoren 4-0 të Ferencvaroshit ndaj Kizvardës. Për ekipin tjetër luajti edhe ish futbollisti i Partizanit Yasir Asani. Ky është një nga golat që ka shënuar sulmuesi kombëtares Mirza Zuni, i cili është në formë në prag të 2 ndeshjeve që do të luajmë kundër Anglisë, por edhe Andorrës. Sigurisht ky është një sinjal që jep trajneri Reja, duke i thënë me fjalë tjera që meriton të jetë titular dhe të luajë më shumë. Për statistikë, ky ishte goli 19 në këtë sezon për Mirza Uzuni në të gjitha kompeticionet, duke përfshirë Europa League, Champions League, Kupën e Hungarisë, por edhe kampionatin hungarez, ndërsa ka dhënë edhe 8 asiste. Dhe një formë mjaft e mirë në fakt, edhe kujtojmë që 4 gole e ka shënuar në Kupë, 6 gola në Kupën e Hungarisë, por në fund statistikat janë të rëndësishme. O, Drilon? Ndërkohë, ka përfunduar në barazim me një derbi Milanos, ka pasur një interes të jashtëzakonshëm, në fakt, një barazim me një që më tepër kënaq Milanin, sigurisht në fillim ishin zikarët i cilët kaluan në avantazh me një ish kujdesi si Çalhanoglu, pas vendosën të baraspeshën edhe u mbyllën në barazim. Milani është në garë për titullin e kampionit dhe ka pasur vërtet paraqitje pozitive. Ndërkohë, Lazio vazhdon
të fitoj, mbrojtësi i kombëtare Silce Dyysa ishte sigurisht titular, por vetëherë në krahun e djathtë, të risi për të, pasi me Lazio në shojmë shpesh që të luaj në kursin e majtë, me trajnerin Sari që preferon, ndryshën nga Strakosha, Inzaghi, ndryshën nga Strakosha i cili vazhdon që të jetë në stol të Lazio. Në lajmë për Dorisën, ka sot? Dorisa po thyen rrjetin me europianët. me biletën e amatet europianët. Nuk ka, as për Ildën, ë? Me që jemi këtu. Tifozët e Partizanit janë irrituar me Ildën sepse ja më thurin çik, më thurin çik se e di që këtë pjesë ke merak në rrjetet sociale. Po, e ngacmoj sepse edhe tifozët e Partizanit e di ke faqe. Tifozët, pak po Ilda thotë që janë më shumë ato Tiranës. Tani nuk e di po ka përgjigje për këto fundime në tifozët e Partizanit. Ato e kemi parë. Po Ilda? Është parë okay. Se ku është tifozëria. Mirë, me Ilda do ta mbyllim Drilon, nëse nuk kemi ndonjë informacion tjetër sepse jemi tashmë në fund, jemi në epilogun e këtij programi. Unë do desha të falenderoj gjithë tuarit mendimin e Dorisës. Po, një sekondë. Duke qenë se emisioni ecën shumë shpejt, shkojmë pak në formula. Max Verstappen ka fituar edhe Meksikë dhe është shumë afër fitimit të titullit kampion. Mund thyej atë le ta themi sukseset e jashtëzakonshme që ka pasur Hamilton. Mirë Drilon, shkojmë me falenderojmë të ftuar. Faleminderit zoti Ahmataj, zoti Alia, faleminderit. Shumë faleminderit. Gjupa, Gorica, si dhe Berisha, ju faleminderit që ishit pjesë jona për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve, do të jemi sërish deri javën e ardhshme, atëherë do të luajë edhe kombëtaria në Wembley, por edhe në datën 15 në Real Albania me Andorën. Deri javën e ardhshme, ju të kaloni sa më mirë. Natën.